Të nderuar teleshikues mbrëmë, ky është emisioni Debatin Channel One dhe unë jam Roland Qafoku. Ditë e fundit në Shqipëri ka një diskutim mbi diskutimet e tjera që shpesh ne i kemi patur në studio si temë, pra për krizën politike, por është një diskutim që ka marrë debat të gjerë. Më e rëndësishme se sa kaq është informacioni që është marrë mbi bazën e një libri me autor Isuf Kalon, një doktor shumë i njohur në Shqipëri prej shumë dekadash, një diabetolog shumë i njohur jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerësaj, por për opinionin publik ai ishte i njohur edhe si mjeku i pacientit Enver Hoxha. Shumë kush në karrierën e tij çdo gazetar do donte ta kishte një intervistë të doktor Isuf Kalon. Po ja që doktor Isuf Kalon me përjashtime të rralla të ndonjë interviste botoi një libër, publikoi një libër që tashmë ne kemi në dorë. Ai ishte vetëm 35 vjeç kur e caktuan e emëruan doktor personal të Enver Hoxhës. Dhe për rreth 3 dekada i shërbeu në bllokun komunist asaj kohe, ku ishte mbledhur gjithë, po themi, nomenklatura drejtuese e sistemit komunist. Ka shumë histori brenda këtij libri. Ky është libri me autor doktor Isuf Kalon dhe një pjesë sipas rregullit edhe pa e lexuar këtë libër fillojnë edhe komentojnë për këtë libër. Unë dua ta them që në fillim të emisionit që unë librin e kam lexuar, jam shumë i kënaqur nga ajo që kam lexuar, e them publikisht dhe nuk kam as drojë dhe as kompleksin të them është një libër që me të vërtetë unë e vlerësoj shumë. Është një libër e vlerësoj dhe e kam vlerësuar në radhë parë për sinqeritetin e treguar nga doktor Isuf Kalon. Në fillim isha shumë skeptik, mendoja që do kishte shumë sheqerosje, do kishte shumë ëmbëlsira në libër, por me të vërtet më ka befasuar sinqeriteti dhe atë që doktor Isuf Kalon ka treguar. Do më thënë një farë mënyre, këtu është historia e sistemit komunist e parë në sytë e doktorit dhe mjekut personal të Enver Hoxhës, por edhe mjekut të shumë drejtuesve të lartë të shtetit të nomenklaturës komuniste. Një këshill kam për gjithë ata që e komentojnë, pa lexuar, mos komentoni. Lexoni dhe komentoni çfarë të dëshironi ju. Unë e them me plot gojën, e thash edhe në fillim që nuk kam fare drojë ta them, është një libër që të paktën brezi tim, po akoma më e rëndësishme edhe për breza të tjerë, na bën të mësojmë të njohim se si funksiononte bloku. Unë futem të ata gazetarë dhe studius që ka parë dhe ka qëmtuar në për arkiva. Unë jam edhe autor librash, por në qovë se unë nuk do lexoja këtë libër, po them shumë pak do kishte në formimin tim një uri për mënyrën se si funksionon të bloku. Këtë e ka bërë Isuf Kalo në vetën e parë, dhe sot për rreth 2 orë unë kam kënaqësin që doktor Isuf Kalon pas afër 20 vjetësh ta kem në intervistë, sepse emailin e parë e kam dërguar në vitin 2000, kur ai ishte në Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe nuk ishte refuzim, nuk thotë jo doktor Kalo, por në një moment të dytë, në një moment të tretë, ja ky erdhi momenti. Doktor, faleminderit që pranuat ftesën time. Faleminderit për ftesën, faleminderit për fjalët e mira. Ashtu është siç thatë ju, më kujtohet që mora një email nga ju, kisha marrë dhe nga të tjerë, që e vërteta. Por unë kisha vendosur mos flas, mos të shkruaj, sidomos mos të shkruaj, se në të vërtet për të folur kam folur, edhe ditën që vditëm në gjatë ceremonisë pacientit tim, Enver Hoxhës. Por kam folën pas në qëndra kolektiva që ishim kurios, por nuk kam shkruar gjë. Nuk kam shkruar gjë, sepse prisja kohën që njërëzit tanë të maturoshin në mënyrë të mjaftueshme për të perceptuar pa emocione subjektive, pa subjektivizm, pra. Dhe në atë kohë, prandaj ju thash që në qofë se do t'jap një intervist, të parën do t'a jap ty. Sa vetë o kështë këtë në shumë? Shumë edhe të ashti që kam pëtur librin, nuk e kam thënë këtë edhe disa televizioneve tjera që më kontaktuan dhe insistuan dhe i thash që është qështje etike, kam dhe një fjallë. Të falenderoj shumë për koreksin. Nuk e dija do bëj tjetër. Doktor, pyetja e parë e madhe është, si e me shnet dhe si a ke dalë t'jesh të përballosh gjithë ato vite atje
të shkruan libër me stres, me impenjime? Me shëndetja mirë, jam mirë akoma, në kuptimin e unë jam 77 vjeç, të shtit, unë të jam i moshuar, kam dalë në pension zyrtarisht, pavarësisht se vazhdoj aktivitetin. Si ja kam dalë, do më thënë, besoj ka të tjerë, shumë të tjerë si unë, që duke qenë aktiv në jetën edhe profesionale, edhe pedagogike, edhe publicistike, si thua, jeta e ruan ritmin e saj. Kurse vitet e blokut kanë qenë vitet kur unë isha shumë i ri dhe të drejtën, nuk i ndjeja edhe ende, nuk i perceptoja edhe nuk i analizoja ato që shikoja dhe përjetoja me të njëjtën mënyrë si i shoh sot që janë në mënyrë retrospektive. Doktor, të punoj në blok mjek dhe më pas mjek personal i diktatorit Enver Hoxha, ishte diçka fatkeqe apo ishte fatlum? Si e përcaktoni sot? Të që po të këthemi një ko, ishte i detyre pa besushme për të dhe në ty dhe ishte që është naturisht fati matë. Enverin, apo se që thoshim në shoku Enver, ose u dhe i si ton, ishte më shumë se një person real, ishte një mit, ishte një njëri që gëzon të një të paktet në aparencat, nuk e di sa të sinqertishim, po një reputacion dhe një mbështetje të madhe popullore. Historia është këshu që unë, sa po mbarova fakultetin e mjekësis, po prisja të emrosha, po nuk po emrosha. Unë atë kohë përjetoja një gjithë financiare shumë të dobët, sepse babaj më vdikë gjatë viteve që isha në fakultetë, dhe jetoja vetëm e nënën dhe jo kishte një dysë pension nga babaj dhe mu mora pension nga shteti për të bërë kohë. Dhe kur mbarova, ditën që mbarova u pre ajo bursa, ishe i vetëmi mjek ose student i mjekësis që merja bursë, atë i vetëmi nga Tirana, se Tiranës e nuk mërnim, po ishte një nivel shumë i ullët i të ardhve tona dhe kishte një përfatë mirë, një ndime e tilë. E pra u prej dhe unë nuk po dilte posti punës që të punoja. Pra ishte Qershori, Koriku, Gushti, emrimi im s'po dilte, të gjithë dollën, emrimi dhe unë s'po dilte dhe unë shqetsova. Dhe bajta ministri dhe u luta i të shërë shiko, unë prej busa, unë duhet punoj. Ishte një farë Petro Poreqe, shef kuadri që i thoshim në atërë, një këti syze, ca muaj që pa atër dokumenta me tha prit, i tha shumë si pres, jam pa të ardhur fare. Edhe me tha mirë do t'jap i shkres që t'filosh për kohësisht, dheri sa t'dale e mërimi. I tha shumë, ka që vështiri që ka e mërimi im, të më dhe. Dhe e këshu që unë... Ju ndërkohë kështë dalë me rezultate shumë të mira? Rezultate ishë në mira, nuk ishte qështje rezultate, ishte qështje që duke më pasëm në mora vesh, që ishte qështje verifikim biografik. Dhe kjo bëri që në tetor më më thiri këj Petro Poreqi, kështë edhe partizan, edhe më tha urime e tjetë saktuar të klinika speciale. Pyte që i bëri, i thashun, ku është në Tiran kjo? Se mund të emroshe kudo. A ju li sytët shumë, më tha ma ikar i këta, se pas ke qenë me fatë, kështu e qujti. Po si me ndonë ju, pëse të përzjodhëm? E pra, unë mendoj, kisha rezultatet mira, dofta karakteristikat mira, unë nuk e di se si dokumentat që shokjeroshin, por një nga arsyet ishte që familia ime kishte shumë antar partije. Unë kisha dy vëlezë rish partizan, edhe dy tre vëlezë tjerë antar partije. Biografia ishte shumë me mirë, ishte shumë solide në atë kohë. Unë isha mjekëri dhe këshu dhe u emrova në... Sa vjeqë ishi kur filluat direkt punë? 23 vjeqë. 23 vjeqë, direkt në klinikën speciale? Klinikën speciale. Që është klinikën speciale ose klinika e vogël. Dhe unë nuk e dija që egzistonte një tilë dhe nuk e dija më parë pse egzistonte dhe qa përfajsonte. Në të vërtet kishte vetëm një drejtor kur vajta unë, Pavlo Milo, kishte sa infermjere dhe unë isha mjeku i parë i emruar në organik
Do thonë doktor, ju që nga i moment, dhe në vitin 91, kërë jeni larguar, keni punuar vetëm në blok? Ajo, shiko... Në blok, do më dhe ju keni qënë dhe pedagog, keni qënë dhe... Po pra... Keni pas dhe angazhime tjera, po flasë, nuk keni ndërprerë? Jo, nuk jam ndërprerë, sepse pasi punoja, isha organik gjithmonë e blokut, me erdi një kërkes nga fakulteti mjekësisë që të bëshë pedagog, por nuk më lejuan organizata e partisë, ta duhet të rishë këtu, dhe erdi në vitin 71 dheri në 73, më më ngarkuan me erdi shërposa shërishë me jusë një kapën. Isha mjek në farë mënyre. Shiko, mjek personal në fakt në atë kohë nuk ishte sepse zyrtarisht, por kjo zbatoj me inisiativë dhe si pas rëthanave. Kurse në vitin 1973, më thiri Jusë një kapa, unë ishe në Paris në vitin 72 për specializim, u këtheva. Kur u këtheva, më quen të bëja stajit në partiz, në uzinën e verë, dhe përgurë barove stajit në partiz, më thiri Jusë një kapa një mbas dite bashkë me Fezi Hoxhën, profesorin e ndëruar tim, dhe më tha që ne kemi partia ka vendosur që të t'japë një detyrë shumë të rësishme të t'jesh mjeku personal i shokët e mërë. Përfituroni që unë ishte pabesushme për mua, por a i më tha më sushjetëso, profesor Hoxhën të t'a keshë mbështetje dhe ishte me mua dhe e pata vërtet. Dhe neve në ke pranë dhe i pata vërtet. Dhe nga i moment, ju ishi... Nga i moment, unë u emrova... Mjek personal. Mjek personal, ka qenë 9 korik, 73, kur unë vajta në Durës, atërë ishte korik dhe enverim e familjen kënë në plajin e Durësit. Do kalojmë në gjera konkrete. Doktor, kisha disa pyetje për hyrje. Më ka bërë përshtypje në liber, e shkruar me shumë kulturë, me një kulturë me të vërtetë shumë të gjerë, shumë herë ju jeni referuar shumë autore, filozofe, shkrimtarve, studiuzve, mjekve. Më ka bërë përshtypje disa fraza që unë do doja gjithmonë t'i komentoni njërë pasere. Mjekët, ju shkruani, si veterinerët e kopshë zoologjik që hynë kafazë dhe mjekojnë kafshët, e keni shkruar në liber. Kafshët apo bishat? Kafshët e keni aty. Ta një pytje ime është, mirë, dakor të ju ishit veterineri, po qëfar loj kafshës ishin ata doktor? Po kjo nuk është një thënje që e kam thënë unë. Po pra, e keni mërë? Jo, nuk e kam thënje e kam thënë unë. Më ka thënë një doktor në një kongres që ishim jashtë, e mori veshë që unë isha këshu, dhe ishe qik provokativ që është të vërteta, se ne i atëre ishim lindor. Dhe më tha mua, jep kurios, dhe ti kur shkon e viziton këta për personalitete, kështu që të plot fuqishme. E ke ndjerë në njerë vetën si veterineri që hynë brënda kafazit, ku është një bishë, ke ndjerë që dhe rezikurë. Unë i thashë jo, nuk e kam enduar asë njerë. Po sot? Sem po, që nuk e kam enduar. Nuk e kam enduar? Nuk e kam patur të prikë, absolutisht. Ata ishë shumë të sjellë, sepse i kam thënë dhe këtë, që ata kanë qenë shumë të sjellë që me mua. Dhe unë nuk e me mendoja që një mjek që këpëtë veterinë që ndimon në dikë, a i të jetë i egrë edhe i... Qartë. Nëse do t'i përmblithi, doktor, me i fjalë, qëfar ishin njëzit e blokut? Ishin përbinqa e kriminel, apo bamirës dhe herojnë? Unë do thosha që ishin njërës si gjithë ne, absolutisht nuk pash në një... Njëri që të kishtë dhunti ekstraordinere e tjerë zakonqme, po me fatë ndryshëm nga ne. Disa patën një fatë të quditëshëm që pa qenë as kushi, befas u bënë ndikushi, disa nga që ndikushi u rëzuan në umnerë dhe pa e ditur dhe ata sepse. Kishtë një fatë dhe unë me po në kuptoja që përfshirja në këtë grupë u dhejqës, po themi në këtë lobë, nuk ishte qështje meritash, nuk ishte qështje, thashtë, inteligenca apo performanset përshuar. Ishte një zjedhje cilë, me sa duket u kuptua, ishte bazuar në kriterit e besushmërisë dhe të besnikërisë.
kaq, domethënë dhe unë them që është gabim ti perceptojmë sikur këta ishin monstra, sepse kështu do quhet si aksident që genetik apo diçka tillë, dhe për këtë lindet dhe supozimi që kjo ndodhi një herë dhe nuk më ndodh gjithmonë. Kurse pak a shumë shpërfiturive i njerëzve të zakonqëm, që befas patër një fat jo jo zakonqëm me një sjellje të pa justifikueshme në njerë, por e drejta e shumë nga ta ishin gjentil, ishin të sjellshëm, të edukuar, të ashtu. Qoftë edhe për fasadë, sepse si pas të shoqëtit moral komunist do t'ishe i thjesht i dashur me masat e kështu. Doktor, ju e keni shkruar në libër që Enver Hoxha ishte diktator dhe gjithë tjerët aty ishin diktator që krijuan një sistem diktatorial. Por a ndjeni breng sot në ndërgjegjen tuaj që ju keni mjekuar një diktator, keni zgjatur jetën atij dhe në farë mënyrë keni zgjatur diktaturën në Shqipëri? Shiko, po kjo është çështje etike dhe deontologjie, kupton? Unë nuk konkurova për të qenë mjek i Enver Hoxhës, as për të qenë mjek në klinikës. Mua më emruan. Unë mora një detyrë shtetërore, një detyrë, nuk po themi partije, por një detyrë shtetërore, që unë e quajta fat, atë të jenë prap njeriu i cili ishte shumë i lakmuar dhe shumë përritur. Unë asë njerë, sepse në qofë se thash, e shtrojnë me këtë punë, duhet jemi penduar që... Unë e Enver Hoxha nuk e kam trajtuar si person i jashtëzakonshëm, e kam trajtuar si pacient. Dhe mjeku nuk ka një pacient më të mirë dhe një pacient më të keq. Kupton, është historia kur një mjek që i tha një mbreti që mjekova shumë mirë ushtarët, a i tha do më mjekosh mua më mirë, dhe i tha jo, mjekoj do të më mirë se unë ushtarët i mjekova si mbretër. Ma ka bërë këtë pytje edhe një emision të tjetër, a e ke brerje të ndërgjegjes këta, dhe kam të thënë që nuk e kam fare, absolutisht, e kam pas krenarit në atë kohë që kam që mjek e tjilë. Jo, në atë kohë e kuptoj unë, po tani. Se me librin që lexova unë, mua kështu më duke, doktor, si ku keni brerje ndërgjegje. Dhe më dhenë, ati në ato 50 vjetë u formua një sistem dhe funksionuar një sistem diktatorial që vuajti popull. Të shi, që Enveri që diktator dhe regjimi që diktatorial, që ishte shpallur, nuk është se du të zbuloja unë, kupton. Por unë nuk mjekova diktaturën, mjekova diktatorin, ishte personin. Ky person, rastësisht që diktator, mund të ishte dhe demokrat, mund të ishte i burgosur, ne mjekët nuk kemi një linjë politike, ideologike për të mjekuar dika apo jo. Unë mendoj që edhe po mos ishte Enveri, dikush tjetër, një Enveri tjetër do ishte një diktator tjetër, sepse sistemi donte diktaturë. Dhe diktatore nuk ishte vetëm në kryet shtetit. Diktatore që edhe drejtori shkollës, dhe drejtori ndërmarjes, edhe drejtori... Diktatore që edhe burat në familje. A ishit ju i privilegjuar dhe i përkëdhelu nga sistemi, doktor? Varet, mua më vjen zor të them që nuk ishte, sepse po të krahasoj me që kam vujtur dhe privuar të tjerët, unë sigurisht kam qenë, unë nuk kam qenë i paguar më mirë se të tjerët. Sa ishte rroga juaj? Rroga që ime kam qenë se e çdo mjeku, sepse klinika speciale... Sa, në momentin që u bët mjek i Enver Hoxhës? 8.000 lek ose 7.000 lek. 8.000 lek në atë kohë. Menit suplementar? Jo, asë një gjë. Nuk ishte shpërblimi financiar. Që është të shbërsh shpërblim moral këti ke këtë detyrë. Këpton. 8.000 lek? Kisha privilegjë, qëhet kjo që... Ekuivalent me kër rogë? Unë shkoja disa erë jashtë shtetit dhe atëre kjo që është fati madhë. Edhe për të parë botë, edhe për të parë ashtu, po edhe meri në i djetë, edhe në që favorit të tila. Por po t'i krasoj me faktin që i me bi, është të rritë dhe një, kur bëri datë lindin e një zetë, më tha, babi ti ke më munguar shumë, më të gjitha datë lindin e saj. Po të logaritës që nuk kam qenë, kur të di që i vla,
po të llogarizesit nuk kam qenë shumë herë. Si nuk ke qenë në varrimin e vllajt? Po sepse si që këtu, nuk do të qenë me Enverozën. Jo, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që E kam fjalën që ishim me shërbim, që ishte një shërbim i cili ti ishe gjithmonë i monitorizuar, ishe 24 orë që mund orari që 8 orë, po ti ishe 24 orë. Ndaj bëra pyetjen unë si keni qenë me shëndet? E për me gjitha të kam qenë mirë. Doktor, me gjitha të disa mendojnë që ju edhe me shkrimin e librit, unë në fund do e jap edhe disa reagime, po do ndjek një kronologji të përgatitjeve që unë kam bërë, një farë mënyre e keni shkelur apo jo betimin e Hipokratit? Absolutisht jo. Të shi të themi një gjë se ka një fabull, një gjysëm prallë. Në Shqipëri nuk bëhet betimi i Hipokratit. Do të thënë, brezit tonë edhe shumë vitën pas nuk ka bërë një betim për Hipokratit. Po ne kemi qenë në dijen e Hipokratit. Dhe këtu nuk ka nevojë të kesh betim, të bësh betim, ka nevojë sa e ti etikën tënde dhe sa ndjen këtë si një mision. Se mjekësia nuk është thjesht një profesion për të një rogë, është mision. Sepse nuk të paguan njëri që ti të rishë të gjosh klithmat e tyre, të shikosh herën e shtymës të gjaku. Mjekësia është mision, po është dhe artë në mënyrën se si zbatojt. Po naturisht është dhe shkencë, po nuk është shkencë eksakte. Shkencë e cilë do shumë interpretim. Dhe në këtë kontekst, thash është, nuk është një detyrë e lehtë. Doktor, për para e fundit si hyrje, për para se të kalojmë të diskutimi konkret si mjeku i Enver Hoxhës, ju keni, si që thash edhe në hyrje ju të emisionit, ju keni shërbyrë për gati 3 dekada në si mjek... Dhe më thënë, unë jam emëruar në blok në vitin... Dhe më thënë, kur mbaroj fakultetin në vitin 64, që kemë emëruar sepse në klinikën speciale, këshu që është, dhe më thënë, nuk e di në libëri, kam thënë që ishe 3 struktura me cilën mereshin me udheqen. Po prafër 3 dekada. Okej. Afër 3 dekada. Ndërko, aty ju e keni shpeguar dhe e keni përshkruar në libër se si jeton dhe bloku, se si funksionon dhe bloku, se si cilësia jetës aty. Ndërko, Shqipëria tjetër, edhe në libër ju e keni përshkruar, kishte një jetë tjetër që nuk kishte e luksit të asaj kohë, dhe ajo fjalla juaj barazi për gjithë, herë ekzistonte dhe herë nuk ekzistonte, barazi në varfëri. Por kishe dhe një pjesë tjetër, doktor, dhe si pas të dhënave që ka ndalë mbas vitit 90, janë, po thuajse, afërsisht 100.000 shqiptarë që kanë vuajtur nga regjimi komunist nga vitin 1944 deri në vitin 1990, të pushkatuar, të dënuar me burg, të internuar, apo dhe të survejuar dhe të përndjekur. A i thatë në njerë ju dikujt, pacientit tuaj, Enver Hoxha, e të tjerve aty në blok që këta njërës që janë pushkatuar, janë vrarë, janë përndjekur për shkak të bindjeve politike, kjo gjë nuk shkon, se ata lartë thoshin janë regull, po ujë turbulohet poshtë. Ju e prisni këtë që t'ja thoshin doktori, apo e prisni këtë t'ja thoshin shokët të cilët kishtë, apo e prisni t'ja thoshin të shokja, apo t'ja prisni fëmit, apo t'ja thoshin të afrenit se ti. Kjo pyti që bënë ju... Se kjo pyti e të regon që ju nuk keni ndjera zgjë se qëfar përfajson të i regjim. Në më nështë e pajbë... Në natyrish, kur nuk e një si... Do me thonë, në që fëse një bjek do t'i thoshin, e pare punësht që unë si mjek, një mjek i ri që ti kejnë detyrë të vësh diagnozë, mjekime dhe të kurosh, ke marrë një mision që ka të bëjmë me ruajtën e shëndetit tyre, dhe kjo të quet një ndërë që pëj bënë këti popli dhe që shumë, se këshu kjo është. Vështi ka, po më tha, shërbej mirë atje dhe popli do t'jetë për jetë mirë njohës. A kupton? A është popli mirë njohës të për jetë? Nuk e di. Nuk pësoj se ka qenë më pas me mirë njohës, se ndryshe nuk do bënda këtë pytje që bënë ju, do më thënë, a djekë, do më thënë. Qështja është që unë nuk besoj se do kishe në atë ko njërës që ja thoshin Enver Hoxhës këtë vretje. Dikush që ja ka dhënë me shkrimë, me letra, është futur në burka dhe persekutuar dhe zhdukur, dikush tjetër pasaj shqeruar, këshu për radhë,
Po unë po them që ishte i gjithë, duke përfshirë dhe ata që vuonin, duar trokistin e brorisin, sepse ishte një regjim frike dhe... Më ngacmuat me këtë dhe ata që ajo që më ka bërë përshtypjen e gjitha ato leximi që më kam bërë për fatin tragjik të kundështarve politik të sistemit, por edhe të bashkëpunëtorëve të Enver Hoxhës, në momentet e fundit, sidomos bashkëpunëtorët e Enver Hoxhës, edhe pse ishin përpara tokës pushkatimit, në shumë procese verbale unë kam lexuar të rroj partia, të rroj shoku Enver, e të tjera slogane të tjera. Si ka mundësi, doktor? Kjo mundësia është sepse unë e kam thënë këtë në libër që i ka qenë decepcioni im duke parë mënyrën se në njërin këpër tyre është sjellur në qikë me kurajo dhe me ka sfiduar. Ka qenë pikërisht sepse ata besonin që ai regjim do jetë i përjetshëm. Dhe nuk do të një të linin prezave të pashëm, kishin shpresë që e drejtë e tyre do dilte një ditë. Kupton, po në qofë se ata dënonin Enverin me lafe, me malkime dhe me dënime, atëherë merrnin vulin e përhershme që do kështu ata mendonin. Pra edhe para vdekjes. Petri Dume për Zërbali ishte troj partia, troj shëgunër. Troj partia, troj partia dhe i ka dërguar, edhe Bekir Balluku i ka dërguar letër. Po e keni dhe ju në një. Ma ndje për qudi dhe ka drezbi. Edhe ka drezbi. Pra, ose nuk e kishin njohur mirë kimizmin edhe mekanizme se si e i punonte, ose kishin shpres që e drejta e tyre do të dilte, sepse praktikisht e gjitha ta kanë djerë që janë likuiduar me të pa drejto, ose gabimisht. Në liber keni vendosur dhe një poezit të Ismail Kaderes. Ju do të vini në korat të qeta, shumë fjalë tonat pa kuptim kam për të dukur, se shumë fjalë do t'i këtë zhdukur jeta, ashtu si ndoshta tigrat do të ketë zhdukur. Pra, doktor, pyetjen që unë e bëra dhe ju reaguat me njerë, do dhënë, mi jep të drejt nga kjo poezi e Kaderes. Ja, Kadereja, pikërisht, unë kam thënë që Jeftu Çeku, kam thënë që poetet edhe po si janë mëndja me ndritur e poplit, janë instikti pa gabushëm i ti. Kadereja, a ishë vizioni Kaderes që ndryshë nga këta politikanët e tjerë, ka pas vizionin që një ditë kërë i gjimë të ndërojnë dhe tigrat të shduken, si që shduken dinozavarët. Por, kur duke jetuar atë jetë, reagonë ndryshë, është fakti që këta njerës që përmëndet ju vëldeqës lartë, kanë qenë komandant brigatash, kanë qenë luft, kanë punuar, kur vjen puna, nuk patën kurajo që të thoshtë. Por edhe një gjë, edhe po ta kishin thënë, nuk është se do kishtë ndikim. Edhe këtë e kanë ditur. Një zëj vetëm, një proteste vetëme, nuk do silte ndryshim. Do silte një viktim më shumë, po jo një ndryshim më madhë. Okej, në këto moment e unë juftoj të ndëruar të leshkus të ndjekim publicitet. Me njërë mbas publicitetit, do filloj me diskutimin më gjerë, me anë edhe të fotografive, me doktor Isuf Kalon, mjeku personali i diktatorit Enver Hoxha. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio, jemi gjithje me profesor Isuf Kalon, mjeku personali i diktatorit Enver Hoxha. Profesor, bisedën tani do të shoqëroj me një set fotografisht që unë i kam përzgjedhur dhe ju keni vënë në dispozicion dhe ju falenderoj shumë, por edhe disa fotografi dhe dokumenta që unë kam në arkivin tim. Ju lutem regjia të filloj me folderin e parë, me fotografit... Jo këtë foto, kjo. Kjo është një foto që mjeku profesori Isuf Kalo është me diktatorin Hoxha dhe të birin Ilir. Cili ka qenë këj moment? Këj moment ka pas një histori, sepse zakonisht të reja të shpisë ose në një lajme i mira, po e shtu, gjithmon i merte në gjmija. Dhe në verju, da më thënë, kësë me u mori ishte bërë një qikë si gjelosi, unë gjdo gje e marrë në përmjet në gjmijës. Dhe kur e shokja të uta e Ilirit vajtin maternitet për të lindur, në qëmija naturisht e mori vesh, se që vjera, është grua, ishte e parë që mori vesh, por nuk po thoshte sepse nuk dhish se qëfar të linte.
Për para këtë i kishë lindur Valbona, në fakt që ishte vajza e Sokolit në Mars. Atere, në fakt ishte ideja e Sulos që bëri dy letra, të roj Nipi dhe të roj Besa në dy zarfe dhe i soldi aty në maternitet. Dhe pasi lidi djallë, zarfin që të roj djallë, më dha mua dhe erda me makinë që t'ja jipja të shi në dorë Enverit. Pa unë nuk ju janë në dhomë pa kamarjerin apo shu. Dhe thira kamarjerin dhe i thash që shiko, këtë zarfit do t'ja apësh në dorë shukët Enverit. Që t'ja apëtja i pari. Po? Mirë pa Enverit në atë kohë, po luan të nuk e dirë tavëlla. Tavëll? Pa tavëll. Kishtë e kohë t'luan të tavëll, Enverit? Po kishtë e sikurisht. Ishtë në ambjent familjarë. Nuk e di, kështë e di shka, ndonë së më kujtojtë, po më duke t'i pullu dhe tabullë. Dhe i tha, qa është, është një zarë për ju, i tha, shikojt në shbija, qa është. Pa ne keni qeshë kështu? Pa ne, qeshë sepse u t'i thashu, e ke vetë fajnë, se nuk kemi së të bëjmë. Ja the kështu, e keshë kështu? Ja thash, pa, e ke vetë. Sa ke qeshër aty, doktor? Po kam qeshër, sepse ishte e bukër të ta, ajo, sigurisht por thash që dështoj gjithë kjo që kishte sajuar Sulua. Profesor, kam nëmëruar nga fillimi libri deri në fund, janë 22 mjek që kam vizituar Enver Hoxhën. Mund t'jenë dhe më shumë. Po flas 22 mjek dhe 3 infermierë. Është e saktë kjo? Jo, infermierë ka pasë më shumë. Jo, 3 infermierë permanent? Po, nuk e di 23 mjek, nuk e di. 23 mjek që kam vizituar, dhe më dhënë, unë i kam nëmëruar faqen faqe. Erdi këj mjek, bëri këtë, erdi këj mjek, bëri këtë. Masë. Si është kjo shifrë, se 23 mjek, më falë, 22 mjek dhe 3 infermierë? Në qofë se ti quhën, Macedoni kishte, nuk e di, 20 mjek permanent, jeri 24 orë. Këta mjekët 23 nuk kanë qenë permanent. Janë edhe 2 miliardë ato, ha? Jo, po vinë, dhe më dhe në këta mjekë kanë arë për një vizitë, të zëmë doktor Spasja që përmëndu në atje, ishte i otorino, erdi e vizitoj njerë, vjetë një okulistë dhe shikon njerë. Vjen një neurologisht. Po mirë, a i okulisi e viziton dhe e pasere për sytë? Po ja, se shikon dhe pra, ishte episodike. Këta janë mjekë episodikë. Kurse ekipi i Enverit u kryu pasi a i bërë infarktit. Pasi bërë infarktit, nuk mund të ndikja vetëm, me gjithë se kisha ndimën e profesor Hoxhës, kupton, edhe të Yli Popës i kardiolog. A i donte një monitorizim të vazhdushëm të gjëndjes dhe kjo nuk mund bësh me një njëri edhe dy. Kjo praktikë është për gjithu dhejësit në botë, që gjithu dhejësit në botë kanë një ekip mjekësorë. Si drejtojshet, ja, kjo është një foto, ju jeni në shëtitje këtu? Po, në Vlorë, në ujnë eftotë, në Vlorë, në vilën nëmër 2. Në cilin vit ka qenë këtu? Se mbajmat. Kjo flasë ka qenë aji momenti që Enver Hoxha ka qenë sëmurë? Pa, ishte sëmurë dhe ne i rekomendonim që të ecëte. Dhe kjo rruga që është, përrapë Sulua ka bërë shumë bjera tila, dhe më thënë, është një shetitore ngusht, po është e shesht, të midis portokale. Po? Edhe, si që shikon, kjo sëllë një ndryshim shumë të mirë të shëndetit e më verë, se humbi shumë pesh, që cilë e kërë, la duanin, pas asaj. 80 cigare për në të ditë? Për 80 cigare. La duani, bërë në peshë, bërë të djetën, dhe kjo të likojit që edhe pas infarktit jetë ati që e më gjatë dhe me cilësimët mirë. Ju si drejtojshit Enver Hoxhës? Shoku Enver? Unë rralli flisja, shoku Enver. Unë shoku Enver, sigurisht. Apo komandant? Të tjerët i thoshin shoku komandant, po unë nuk e kishe zakon, dhe nuk më vinte në gojë. Qartë. Po shokën berë i thosh në njerë dhe në gjmija. Jo, atë unë e kësha përgatitu pak më vërë. Jo, në njëherë? Në njerë, jo gjithmonë. Jo gjithmonë. I thrisë e shokën berë. Shumë thrisë e burë që shokën berë. I thosh të dhe emberë. I thosh të dhe emberë, emberë. Po dhe kur në flisek në e, thosh të komandanti ose shokën berë. Po kështu ishte. Po fëmijit? Babaj. Babaj. Babaj gjushi. Po këtu? Edhe kjo është episodi kur e kam thënë në liber që e episodi që në verën e vitit
sa i vite 78, në verin e vite 78, e veri ishte në Durrës, pra është më kujtohet dhe kur vajtë vizitohet, kishte në dorë një libër që të thoshte jeta fillon në 50 vjeç. 50 vjeç. Dhe unë për batuti, thashtë unë të shishikur, shkruin një jeta fillon në 60. Edhe i tha jo, është libri që në frëngjisht, La vie commence au 50 ans. Edhe e morëm në dorë, ta ka një gjë tha interesant që më tërë që vëmëndje, që thot tha flet që në këtë mosh, kur arrijë njërë kalon këtë mosh, befas ndjen një ndjenjë të tilë si magnetike që e të rejtë drejtë vëllindjes. Po, kjo i një? Kje shtun që do mësë është mërish të shkojnë në pje. Tha, a janë valë, a janë reze, a janë... Kështu që dhe pashë dofta në të kohë i lindi ideja që a i duhet të shkojnë në Gjirokastër. Dhe shkojnë në Gjirokastër në 78-et me një nostalgji shumë të madhe. Kjo është foto tjetër, ju lutëm Ilgja, marë pak të komentojmë Gjirokastrën, foto në pak më parë, po kjo. Dhe ku jeni fiksë këtu në cilë? Dhe në Gjirokastrën ishte kryuar obelisku. A, obelisku, në famsh, i arsimi. Po, e cilja ishte në një ndërtes që kishte shumë shkallë. Po? Dhe shkallë shumë të pjerta. Unë e pashë, vajta e pashë për para me Sullon, se këtë donë të këta vizitonte, dhe do bësh një takim aty me sekretarin e rethet, ishte një alimane, edhe ca profesor se ishte dhe shkolla, atë i bërë klasa të lartë aty në taras, kjo obelisku. Ca mësus veteran të ti, që nuk më kujtojnë emrat të shqetje, që do vini, do bësh një farë ceremonia në orën 5, bas dite, au 4 o 5, një qka tilë. Edhe vajta për para me Sullon për të parë atë dhe aty ishte pa mundur nga kja i të tingjiste ato shkallës për arsyet zemrës. Atere si të bënim, penduam që u bë një trup që ne vajtëm qik më për para, të zëmë qere kore më për para, orës planifikuar, dhe dy oficere morën këshu hopa dhe gjithëm lartë. Hopa, kra. Të dy, si që bëjtë në ko lufte, kapin të dy duhet, po dhe ajo ullët. Dhe ajo pranojit, ullët, se ka që kefe kishtë që të shikon të obeliska. Dhe kur vajtëm lartë, me kishim për para, ishim vetëm aji dhe unë. Aty në të shesh. E morën këshu, si që marim të ta? E marim të dy oficere, djemë të ri. Ata dy djemë të ri. E morën të dy në kraj, më morën për qave, dhe ata një gjitën dherja tjetë. Sunës bërë një foto është nësë. Dhe aty ishim të dy, dhe kje rasi që i më morim që të më tërgon të Gjirokastrën, që është shpikja filanësme. Që e vërteta, mos pëlqen të fort, që ati gri ishi më të tonë, nuk ishe në e afekcion për qatë, pa i kishte një nostalgji dhe një, edhe një farë krenarie në që do të të mburësh me qytetin e ti. Qartë, fotot tjetër i lutën? Dhe aty e jemi vetën për kurërët, që e bukur se kurërët, alemanjën e tje, ata u shokuan që kishe narë, më vonë se sa u e si, kujtuan se ishte gabimi tyre, këpëson. Po, foto tjetër, po këtu ku jeni? Në Drilon? Këtu është dita e 20 vjetorit tim të lindjes. A, kjo është edhe foto që jemi me Nëshmijen? Po, dhe një përbërë dhe Nëshmijen. Ishte, ishim në Drilon, ishte atë ditë, dhe unë vajtën si mjekë pas tyre, po ata morën veç që unë kisha 20 vjetorit, me që i kisha thirë këtë fëmit për një drek për para të tre qiftet. Kisha arë dhe gruaja ime nga Tirana, që gjë me gjithë fëmit, dhe ata më thirë, unë kujtëve se më thirë i për vizit, për më thirë i këtë bëndë fotografinë. A, shumë... Foto tjetër i lutëm? E, këtu është... Ja, kjo është foto. Qëfarë e duke thënë, jam shumë kurios të ditë, qëfarë e duke thënë? Unë për i them një historitë që kjesha rakjet e fëminis time, se i thash kjo... Unë jam fëmija i fundit, në 8 fëmiji. 8 fëmiji? 8 fëmiji, unë jam i 8-i. Dhe kam lindur... Jo në bronzë. Dhe kam lindur në kohë lufte. Ma që da, 22-i. 22-i. 22-i, kohë lufte të mërshme.
Erre Gjermanët erë në fshatë, unë jam nga fshatë i Luzatit e Predenës, e dojë njerë fshatin e dhe, dhe njerë tjetën e ishim aty dhe erë dhe prapë lejmërun që nga Gjadeja, deri ke shpia tonë, ushtarët jetë njitëshin, do një gjusë orë, kështu. Dikush tha Gjermanët, unë nuk isha djepe, po më rritin në një, se ishte djegur djepe, në një front, që më rritin në në, dhe kur u dha në panik që erdhe në Gjermanët, gjithë sulmën dhe gjithëshin maljet në sa shpella. Kur vajte në një nivel në pyti që, ore, djallin e vogël, e mori kush, jo se mora unë, jo se mora tje, ishte i vlajt tje, dhe mora vesh e mua më kishin arruar aty. Atëre u këthë... Unë e dhja se këshin arruar vetën të timet, se edhe i ka gati një histori t'ilë. Po, ata e këshin arruar edhe u këthë e vlaj i tretë edhe më mori, dhe me thash këtyre që me gjitha të tretë, thash unë si që kuptoni, unë isha i vetë me njëri që unë dhejta për balë Gjermanë, dhe i thash. Andaj, se kam i thash unë biografi këtë, që nuk i ka. Ju keni shkruar në libër që zemra e Enver Hoxhës rritë mirë, por kur e unë e vizitoja, zemra ime rrinte më fort. Kishte emocione kur... Kishte shumë emocion, kur e vizitoja për erën e parë. Që vërteta, ishte shumë sikletshme ajo eksperiencë e desë parë, sepse është një farë mënyre jenë provë, a kupton si... Enveri më kishte pranuar pa më provuar. Kishte besuar ju sni unë që... Mjek e mirë, djallë e mirë dhe kështë më rratë. Dhe kur vajtët e i kisha të shqetsim, unë doja këtë isha i sukses. Qështë të vërtetë, doja të bëja diçka konkretet mirë. Por, shqetsimi ti duke si jo i rëndësishëm, në të vërtetë unë e vlerësova që mund të ishte edhe shumë më i rrezikshëm se sa i thoshte, sepse në njëherë format e adaptivit e zëmërës, ishemi e zëmërës manifestohet me tërbulime të tubit të tretjes. Dhe në këtë kontekst, unë i kërkova ati a mund të vizitoj. Që që vërtet a i ishte dy e natës, tre natës, kuptan, bashkë me fari unë, di më smjekun. Dhe unë i thasha mund të vizitoj dhe a i me njerë pranoj, që vërteta vetëm tha që të bëjmë në qmije se më falë që ju tjerëm në këto orë të vonës. Dhe naturishëm kërë vizitova, ishte ere parë që po vija stetoskopin ke zemrë ti dhe kjo më hip të emocion. Pa ta aty unë e kam përshkruar në libër që pati një histori që kësi kleqme se unë dyshova se mund të ishte, nuk ishte i sigurt, dyshova që mund të ishte diçka një skemije zemrës, dhe jo e thjesht një indigestion. Arsye dyshimit nuk ishte nga jo që e janë konte, po ishte në kontekst qëfar përfajson të aji shëndetrisht. Tash ishte obez, ishte 65 vjeç, ishte me diabet, ishte kishte pitë duan shumë, ishte sedentar, pra gjithë gjithë faktorët e mundshëm që influensojnë për të krijuar këtë sëmundje. Dhe unë i propozova që a mund të bënim një elektrokardiogram. Për fatë mirë ne kishim një aparat portativ. Në çmia u skandalizuan, në fakt, sepse këti gjithmoni ishte thënë që zëmërën e ke qelik, e ke top, sa koka kështë prejnë e i? Jo, që ishte që elektrokardiogramën që kure bënda i në gjëndje qëtësi, kërës kështë e qëtësim, nuk e evidentonë të atë, kërse kërë je në krizë dhe si për evidentohet, dhe përëndaj kështë e vlerë dhe unë insistova që ti bënë një elektrokardiogramë dhe këshu që ajo nuk doli mirë. Malkuat veden, kërë kështë të siklete, kështë të mjekë? E malkova veten sepse kur dollëm nga jo, një skemi e tjilë, kur vjen për e të parke një subjekti, nuk di se që rrugë merë. Qëpse e përparon dhe kalon një infarkt, a i mund t'i do të keqja qëshat natë. Normalisht kjo njëri duhet vendosën sistem monitorizimi dhe të ndiket dhe në ryrësh në qast në qëpse ka gja. Dhe si mëndua dhe atë moment? Në monitorizim nuk ishim, mjek të tjetë s'kishim, bambu s'kishim, defibrillator nuk ishim, ishim komplet, e reparën në kuptova që ishim të pa pregatitur, të pa pa isur mirë për të përvaluar një sistemi. Dhe veç kësaj në qmija nuk donë të bënd të zhurme dhe të kryon të alarm dhe porositi që mos bënë një alarm, mos thirë një mjek të tjerë, mos bënë një... Dhe
ishte vërtet e frikshme që të baje përgjegjësi të tillë, nëse vërtet do të ndodhte gjë kjo. Për fat të mirë, Sulua më ofrua dhe unë ai më siguroi që mund të sillte dy mjek, profesor Hoxha dhe Nikola Shurbanin, që ishin të dy kardiolog. Profesori ishte patolog i përgjithshëm. Dhe pas dy orësh ata erdhën, më mungrojnë çik zëmra se ishim ekip, e kupton. Për fat të mirë nuk ndodhi gjë gjatë natës, në të nesërmen e pamë dhe filloi kështu ajo, si të thuash, saga e gjithë kujdesit kronik të tij. Ju keni përshkruar çdo rast emergjent të pacientit tuaj Enver Hoxha dhe i keni shërbyer atij dhe me atë që unë kam lexuar në libër, në shumë raste jeni ju ai njeriu që keni rikthyer në jetë. Jo, nuk është shiko. Ju dhe ekipi, bashkëpunëtorët, ekipi, sepse ata ishin dhe më të specializuar sepse kishin. Po mirë, se qartë. Por nusja e djalit e Sokolit, Liliana Hoxha, ka bërë një akuzë shumë të fortë për ju personalisht, doktor. Ajo ju ka akuzuar juve në bashkëpunim me menaxhimin dhe Sulën që e keni helmuar Enver Hoxhën dhe nga kjo ju shkaktua vdekja. Shiko, kjo është një histori e dhimbshme për mua dhe unë nuk dua ta zgjas, sepse i kam dhënë shumë herë në publik përgjigjet dhe arsyet pse ajo i thotë. Është një histori e mbyllur për mendimin tim që duket ndodh në këto nivele, djalli ka ndodhur edhe ndodh. Natyrisht është e paperceptueshme ajo që thotë që njerëzit më të afërt të tij, siç është Nezmia që është sakrifikuar gjithë jetën, apo Sulua që është kryeroja e tij, apo unë që përpiqem sakrifica. Mirë, ne nuk po përjashtojmë. Të akuzohemi, domethënë. Po është një histori e mbyllur, ka disa arsye që ajo. Pse ka bërë ajo? Pa jo e di, i ka shpjeguar, domethënë, unë nuk kam përgjigje të tjera tja përveç atyre që kam dhënë. Në një orë mësimi në fakultet, profesor Kalo, duke folur për sistemin komunist dhe diktatorin Enver Hoxha, një student pyeti, si ka mundësi që ky njeri që sundoi me dorë kaq të fortë, nuk i bë asnjë tentativë për ta vrarë, nuk i bë asnjë atentat, madje tha studenti naiv në atë, duke mos e njohur sistemin komunist, nuk e qëlloj njëri as me lastiqe, as me gurë, tha. Jo, më t'i bëndë. Si ka mundësi? Kjo është një pytje që njerëzit e soqëm që dënojnë diktaturën duhet t'ja bëjnë vetës në mënyrën si janë sjellat kjo. Për shumëll, zogët thuan që janë bërë një rrëth 50 atetate, apo jo. Disa dhe kje kanë qëlluar dhe shumë. Unë nuk di gjatë kohës që jam unë që Enver Hoxhës jetë bërë në një përpjekje për atentat. Ka ca historira që kanë ardhë dikush. A kishte sozi Enver Hoxha? Urdo? Sozi kishte? Unë nuk di që ka pasur, dhe nuk besoj që ka pasur nevoj për sozi. Nuk kishte sozi. Që është e vërteta, unë në vlerësimin tim, ma se ka boj, mu më duke sikur veri nuk e vite shumë rëndësi e ruajtje së fti, se kishte një vetë siguri që asgjë do të. A ishte e letë në qëpëse do të bëjë? Për shumë lajë nuk vishte je lekë antiplumë. Antiplumë nuk vishte, masa. Ynë të midis njerëzve i takonte dhe gjërë. Të zëmë ne si personeli brëndshëm që hynim deri ke dhoma ti e ke shtratit tim, nuk kontroloheshim. Fara? Jo, absolutisht. Qëpëse ju donit bërë një qëka e bërë? Jo, absolutisht. Nuk ishte asë një kontrol. Pra, a ishte bazuar mbi besimin ke karakteristikat e ati njerë ju që rekrutohesht. Jo gjdo kush ju në të ati, kalonë në një filter që duket me mekanizme që i dini vetëm ata. Kush janë këta personat të, profesor? Kjo është një fotografie brëndës në i spitalin Ushtarak. A shë i rasi që ka qëtë vlaj në gjmijës? Ishtë në gjmijës, dhe aty ishtë në gjmijës, gjitur me në verin kratja dhe Veli Toto, ishtë dritori i spitalit urolog, është Regjo Kardashi, doktor neurolog, nuk jetojnë të dy, është Luani, doktor Luani, që është greva, i cilin ka një farë lidhje fisnore me në gjmijën,
edhe pra është një vizit kortezie që Enveri i bëri kunatit të ti, vllajtën dhe gjëmijës në spital. Po, ju lutem foto tjetër? Është e njëjta kjo me atë? Është ditëlindja ime. Është ai ditëlindja. Po, jemi bashkë me Nezmin. Si vishej Enveri? Këtë kostum shumë duket shumë i madh, apo është momenti që është dobësuar dhe... Po, është dobësuar që veshën e Enverit e menaxhonte Nezmin. Po? Kishte rroba qepse personal? Ishte një rroba qepse, ai këtu i qepte rroba, nuk i merrte jashtë. Ishte një rroba. Nuk i merrte asnjë jashtë? Jo, ishte quhet Gjorgji. Po si ka mundësi një njeri i rritur në rinin studentore ti në Paris, Montpellier, pasaj edhe në Bruxelles, dhe nuk e kisha të dëshirën të merrte rroba jashtë? Nuk ishte meri lakmimtar për pasuri si që kanë kënë disa u dhe Zambrezhnjevi, Titua, shumë rrë. Nuk ishte i dhënë pas luksit. Po këta tjerë, Mehmeti dhe këta ishin? Ja, asë Mehmeti. Ok, foto tjetër? Vishë që në korekt, ti shikone, unë në verin asë njerë se kam parë të veshur keqë. Ok, kjo është, në mos gaboj, fotoja e fundit? Kjo është fotoja e fundit time me ta, është ditën e 20 vjetorit të shkrimit, ko i mbajti një fjallim televizor, që ishte lamtu mirë fjallim me nocionet... Në stadiumi që Mastafa, mos ka bëj? Urdo? Në stadiumi që Mastafa? Jo, në stadiumi nuk folje, i folje në vënd tjetër, po në stadiumi që Mastafa ishte edhe në Spartakiat. Në Spartakiat? Edhe ishte në parakalim, u bëdhe parakalim për 20 vjetorin. Po kjo ishte ta një intervist në cilat u dha në televizion që... Po shumë i afruar aty, si ishte kjo moment? Më kërkoj vetë, pasi e erdi tha e bëmbe, duke të kishe brënë kje oqe, e kishe dhe të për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 
pas asaj, të hajde të bëjmë një foto bashkë, edhe kjo është një foto, foto e fundit. Po, ju lutem foto tjetër? A këtu janë edhe këta mjekët kinezë, mos gaboj? Këtu janë mjekët kinezë. Në mes është, në krahë, midis Enverit e Nezhmiës është profesor Qu, që ka qenë profesori im në Kinë, po? Kur unë fillova, kë ka punu në Amerikë një 20 vjetë, që është një njëri shumë i ditur, shumë i mençur, shumë... A i në kratë djathë është një kardiolog, i cili ishte një qik ekscentrik, sepse përdorte një pite ca ilaqe për gjume, për... Po kështu ka kapur duart e Enveri kështu si internacionalist? Enveri naturisht ishte... Jo, qëfar kuptimi ka kjo body language? Do më thënë, ki parasysh që këta erdhen kur marrëdhëniet me Kinën kishin filluar të prisheshin, sepse është pas 72-shit. Në 72-shit, në shkurt 72, Kinën Macedoni u taku me Nixonin. Po. Dhe ardhja e mjekve kinez, për të parë, Enveri, në më thënë, ata morin informatës si ishte gjendje ti dhe sa mund t'ishte jetë gjatësie ti. Dhe Enveri e kishte këtë, nuk ishte dakord me kinezët atëre, dhe naturisht nuk ishte në kënaqësie ti që ishte një ekip kinez që dinte gjithçka për të. Por, këtu është një moment që ai do të tregohet gentil ndaj tyre. Nuk ishte kërkesa e ti për të sjell mjek të ujit, e kërkuam ne. Unë dhe Ylli Popa vajtëm ke ysni kapu. Një teleshikus pyet në këto momente, në vitin 83, profesor Kalo, në Shkurt, a e ka vizituar Enver Hoxha një kardiolog anglez? Vitin 83? Jo, anglez jo. Anglez? Anglez asnjëherë. Asnjëherë? Jo. Mos është mbajtur e fshehtë dhe ju s'keni ditur? Asmi Lezi nuk e ka... E, ju e keni shkruar edhe në libër. Asmi Lezi. Po jo, mos jo, absolutisht. Jashtë gjenjës tuaj? Jo, jo. S'kishe shansë? Nuk bëm bagi. Por edhe Mi Lezi nuk e ka vizitu asnjëherë. Asnjëherë? Jo, ka të parë dokumentat e ti. Okej, foto tjetër? Dhe është interesuar për... Kjo foto ju nuk e keni në libër këtë? Jo, nuk jam unë këtu, se disa kujtojnë se jam unë, është një mjek francez për të
që ajo operoi, kishte bërë një operacion në dorë. Në krah. E veri donte ta bënte me mjekët tan, po një profesor i tan nuk e mori përsipër. Dhe po çfarë kishte dora? Po kishte shtypur nervin që këtu ishte diçka. Profesor, në 9 ju keni bërë madje një aludim edhe me vdekjen e Ahmet Zogut, prill të vitit 85, Enver Hoxha vdiq, pastaj ishte vdekje klinike dhe pastaj ju shpallët 2 ditë më vonë. Një koincidencë. Ata kanë shumë gjashmëri në disa gjëra, po shumë dallime në të tjera, po. Ju atë ditë qatë? Jo. Nuk e qarë? Jo, në vdekjen e Enverit? Jo, jo. Si ka mundësi? Po nuk është detyrë ime të qaj, do të thonë për kundër. Si çështë detyre, është çështje. Jo, po çështje detyre, unë duhet të qaja, çfarë duhet bënin familjarët, e kupton, unë isha atje që isha mjek dhe i nëçmies dhe i fëmijëve. Apo jo. Duhet ishte një moment ku ka nevojë familjes të japësh kurajë atë jesh. Po natyrisht u kush qëndem shumë aty ato. Nuk pati dhe, nuk pati dramë kështu skenarë të tilë me ullërime. Jo, se unë më e mëndë, unë isha fëmijë, në quen të presidenca atje me të shkullin flokët. Po mirë pra, është tjetër, të bëndë e poplë. Unë po themë, e kam përshkruar në liber që ishte një atmosferë naturisht shumë emocionuse. Ramizi erdi i takoj të gjithë, për qafoj të gjithë, po në shbjen nuk qafë me të ne, askush nuk ullërite, nuk qafë, nuk bërë në skena, do më thënë të tila të exageruar. Këta ku shenë në foto, profesor? Aji në të tja dhe shfariu, një më smjeku. Një që aji që me karosi. Nuk është i fermier, ishka ishë një më smjek, është edhe oficer shëgjërus. A ishë nga të spitalit u shërak? Po, jo, në spitalit u shërak nuk ishte fariu, ishe unë ati në fotografie. Po? Aji ishte, gjitur me të është një teknik për dhëmbët, për protezat. Ajo është Natasha, një mjeke stomatologe, aji është profesor dentist Gjevdet. Edhe këta ishin gjithë stafi? Jo, këta si ishin staf, këta ishin të klinikës speciale. Të klinikës speciale. Enveri nuk ishte dentist për zërën. Enveri merte këtë dhe një Skënder Topulli, të cilë e kishte shok fëminie. Ishte dentist gjitha shumë. Qartë, foto tjetër? Më ka bërë shumë për shtypje, kjo është vitin do të kemi të dokumentit tjetër, po shoku Enver Hoxha të marë pushin për të shlodhur 2 herë në vit, për një periud jo më të shkurtur se 3 muaj. Dhe do dhenë të punoj 4 orë, është pika 2, të tregojt te për kujdes nga sekretarët e tjere, e tjere, e tjere. Ju s'ni kapa. Po vimë, dhe tjetra, ju lutem rigjia, në basë e Enverit është edhe për Nexhmien, po ju s'ni kapo, të njëjtën për ta zumuar nëse shë mundu të shquaj, se nuk më kujtohet vitin, mos ka bëj vitin 53, do më thënë nuk është në periudu që Enveri ishte sëmur. Si ka mundë si 54, është e vitin 54, si ka mundë si, tani, punon të Enveri, asë punon të profesorë? Enveri shkonte në zyrë, kthesh ka zyra, bëte një shëtitje, antivërshqimin, dhe punonte në bas dite, dërit në darkë, shkonte lajme dhe flinte shpejt. Nuk bëte jetë nate, nuk, naturisht punon, në gjitha konferencat, kongreset, apo gjërat i e ka qenë prezent, kishte zakon që raportet i kishte për të shkruar, i do të ti bëte më për para, nuk do në të ishte në presion, e kishte problem këta që vonesën, bile s'ka qërtu me metin që u morë me librin e ti për ekonomisë dhe e vonoj raportin e qeverisë. Por naturisht ka pasur edhe pushime, ka pasur edhe ditë që... Po është një gjë që... Punoj 4 orë, dhe kysh me vendim, mirë pasaj e në veripon e gjmija? Po Nexhmia shëgjëron të Enveri, një nga funksionet të Nexhmia së të pash shpalur zyrtarisht ka qënë të kujdesesh për... Jo, se kuptojmë një sot këta, pra ndaj themun, pra ndaj po i pjusë, profesor. Nexhmia e përjeton të si detyr partije kujdesin që i bëndet shokit. Përveç se i kishte burë, i kishte dhe sekretare, i kishte shefe, i kështë...
Ok, foto tjetër? Ju keni përshkruar se mbas këtij folderi ne kemi pjesën e dytë të fotove me Meçeun, që e keni bërë një përshkrim në libër natyrën brutale të Mehmetit, madje shkruani ju edhe kur ai shkonte për gjatë, ndjenë një kënaqësi kur vriste derrat e tjerë e tjerë. Po ja, edhe në veri shkonte për gjatë. Enveri, sa ka qenë, sa isha unë, nuk ka vajtur asë njerë për gjatë, në vitët, se këtu është i ri. Po këtu është i ri. Ja, këtu së është fareri, e kam përshyvin që duhet këtë një qenë mjetë. Është me ri se vitit, me ri se sa 65 vjeqë. Nuk ka qenë, do më di që ka qenë njerë në lezhë që vajtëshë, po ishte Mehmeti që thëriste. Mehmeti? Mehmeti ishte gjatar, shumë i pasionuar. I dyti që ishte pasionuar ishte Kadri Esbiu. I treti ishte Adil Qerçani. Adili? Dhe Adili. Adili imitonte që Mehmeti se ishte zëvëns kërministë. Zëvëns qërë? Dhe zakonisht vristin dera, vristin sora që e në këto rosat e egra. Enveri nuk ishte gjatarë, dhe Hysniu nuk ishte gjatarë, dhe asë Ramizit nuk ishte gjatarë. Nuk e kishin pasion në këtë gjatë. Qërë? Foto tjetër? Tani, kjo është një foto që nuk e keni ju në libër profesor, po më bëhë shumë për shtypje kjo foto, një shtëpje rënuar, duke që është për fshati, po Enveri ju i veshur keqë, tani ajo gjumë me poblin dhe me atë kafe ti me thënë drejtën ti. Po shiko, Enveri kishe funksionin e ti dhe rolin e ti, njëga ishte aktrimi i gjumë me gjumë, dashuris me poblin. Aktrimi? Po sigurisht me një fotografi të tilë që për apesh në fshat, gjithë me ndoni që Veri vazhdimisht ishte pranë tyre, kuptonë, bizedonte me ta. Pra modeli i komisarit ishte që duhet ishte gojëmbël, të dëgjonte poplin, të ishte i thjesht. Pra ky ishte modeli që predikonte këtë më mirë se kushdo e bënte Veri dhe Hysniu, sidomos. Do më thënë, qëtësin, komunikimin, mirëkuptimin, premtimin, shumë rrë. Pra, kjo është një fotografi propagandistike, naturisht, nuk është se Veri gjithë konë me ndonë dhe të shise... Foto tjetër? Këto janë tre zonjat, një, dy, tre, po thënë, zonjat e para. Po? Pyetja e parë është... Pse madama e blokut ishte Vito Capo? Sepse, unë kam thonë që Vitua vinte nga një familje që babane kështë mjekë. Kondi? Unë vonë më duke të kamë nuk e di sa është e sa kjo, që më kam thonë që edhe në shtetësine amerikane kam pasur nga jatë. Po? Nuk e di në atë kohë. Po, po, po. Dhe bëbaj Vitos ka qenë mjek interesant, sepse kishte monitorizon të gjithë së mund shmërin e rethit e kështë mërra, ka qenë modeli mjekut. Por Vitua ishte, kishte një qik instikte femërore më shumë, dhe më thënë, kuptë kujdesin për veshjen, për modën, për gjërë modën eksesive. Ishte më femër? Ishte më femër, pra kishte një feminilitet, po? Të cilin, këtë nëgjëmija e ngrinë dhe në qinë ngurimi i saj dhe përshtypje jime e nëgjëmija ka qenë shumis të konë në tension në rolin që kishtë. Që a do ishte e denjë për Enverin e shumë. Vito ishte me shpënguar, do më në midis Enverit dhe nëgjëmijës kishte një diferencë që nëgjëmija e ndjente. Midis Hysniu dhe Vitos nuk ishte diferencë. Vito ishte do më thënë mund edhe ti imponosh Hysniu në njerë. Për gjithë Hysniu ishte shumë i sjellshëm dhe i butë. Ky është ndryshimi. Nëgjëmija kishte frikë se mos përfundon dhe si groja e Macedoni dhe groja Salinit? Unë nuk them fjallën frikë, po qështja është kë këto gjera ndodhnin, ishim fakte, për shumull, kur Qansini u fut në bandën e të katërve, ndofta atërë edhe në Enverit i erdi në mandje, du të linte diçka të shkruar për
vlerësimin e tij ndaj nxjerrjes, e kupton. Ishte kjo, do të thotë, kam përshtypjen që nxjerrja ka qenë shumë e tensionuar me prekupimin që mos gabonte ideologjikisht. Ndaj gjë që veri që ta deziluzionante Enverin. Nuk e di a i arinte, nuk e kam thënë, se po ime kam thënë, nuk e di a i shkonde në mëndë deri aty sa i ta flakte. Si që thaku Stalini, ose Titu, a deri diku. Të thuasht publicitetën këto momente, me vërtet, për një gazetar do dhënë që me zi pretët gjoj nga goja juaj, po s'kemi që bëjmë publicitet kërkoj shumë dijes, profesor. Këthejmë i sërishtë. Falenderit, këthemi në studio. Në përmjet fotove, profesor, ne her pasere do bëjmë komendin, po mbetemi sërish të edhe njërë nëse është mundur regjia foton e tre zonjave të para, po themi, të blokut. Ju keni shkruar aty që rivaliteti mes tyre ishte më i madh madje edhe se bashortët e tyre. Nuk besoj se kam shkruar kështu, po do më thënë... Jo, rivaliteti në jetën, po themi, sociale, në veshjet, në shpit, atë që ju e keni përmendur më qartë dhe më hapur është me fiqeret shehun, zonja, madje edhe syze ti paska njësoj, zonja në cep, bashortja e kryeministit me Meçeu, që deri te ideja për një vilë të re, ndërkohë që nuk i kishe këto Enver Hoxha dhe Nexhmia. Në fakt e Enveri rekonstruktua, vila e Enverit u rekonstruktua në vitin 73. Dhe këta historia e qeqe Enveri me gjithë familjen kysh kërë martuan në janar 25-ën deri në 73-ën si të mund, kam një tur kja ajo vilë që ishte në të vërtet e ngusht për ta, sepse kë ishte dhome e tyre, dy djemë të flinin në të njëjtën dhome me krevat teke, një dhome e kishë pranvera, një dhome sanua, dhe Enveri dhomën e ndëjtje se përdojte në njerë dhe zyrë që vinin njerëzit, të më thënë, paka shumë ishte një, me një banj njerëzë kënë ishte vogële, dhe ndëjtim për shumë se 30 vjetë në të. Dhe nuk ka dashur që të bëjë shpijë, që është vërteta, por Justini Kapua e kam bushur mëndin, sepse një nga problemet kështë qësin e librave. Nuk kështë e mërë të vënd librat dhe i qonte në komitet qëndror në një vatë. Atere, këshu jam bushur mëndin, do kemi një qikapsia për dite. Dhe kur bë kjo, si për dite, naturisht në gjmija ka ndërhyrë në proces edhe me shijet e saj për arkitekturën edhe shumë ratë. Kishte shije kush? Cile dhe këto të reja ishte më me shije? Unë mendoj që në gjmija kishte shije sepse kishte dashur të bëjsh arkitekte, që është e vërteta. A, i keni shpire. Kishte në... Por këto të dyja kishtë misi më të ngusht me njëra tjetërën. Ishen dhe komëshi, që është e vërteta. Ishen shumë afer kapot me shpinë e Hoxhës, ishin shumë afer distanca. Po edhe si tip këto ishin më afer me njëra tjetërë, sepse fikirete ishin qikë pretencioze, ishte shumë inteligente. Shumë inteligente, po ishte pretencioze, ishte kërkonte gjithmonë maksimumim në që mund të përfitonte në këto dhe në këtë kontekst, sikur unë dje një farë rivalizimi që bënin nga rekonstruktiv këta, bënin dhe këta, blenin këta diçka, duhet bënin dhe këta. Dhe kjo perceptohesh nga njerë si rivale dhe ndofta keqë logariste, që kjo tjetër ndjente që një ditë kjo dhe bëhet me madhe se unë e kështë më randë. Po, gjithë kjo edukat që thonë ju, kjo shije, se njeri me shije nuk mund të cilët në njërë harbute. Si ishte sielja e në gjmijes të muzeu kontarët e ceremonia kur Enver Hoxha po pësidon me Alex Budur? Ajo ishte në gjmija tjetër, që kam të tonë. Po si ka mund si dy njërës? Në gjmija kështë dy profilet, si silësht me njërzit e saje dhe të shpise dhe zyres, me njërzit që i dushët, dhe si silësht me ata që kjoqin armikë. Ata që qëshin armiq, ose të pa dëshëruar, ose këtë me sen, qëfshin edhe nga fisi saj, dhe kësho, dhe qëpja e disa cohesh. Pra, kufiri ishte ideologik, ishte shumë i prerë. Në qëfë se
Në këtë kontekst ajo ka lënë të dënonë edhe shoqet e shkollës edhe shoqet e saj. Domethënë, nuk është se ka dashur patjetër ashtu, por dëshmia nuk mund të dilte mbi normë, ka qenë shumë strikt. Ishte një militante e strukturuar në mënyrë të me një besnikëri të plotë ndaj ideologjisë. Dhe Fiqeneti i tha, dalin fotografia, ajo i kthe policin. Pikërisht sepse në ato kohë gjithë Tirana fliste për fejesën e gabuar të tyre. Dhe Fiqeneti jo kote deshte atë fotografinë, deshte që ta tregonte që asgjë s'ka ndodhur midis nesh. Por në fakt kishë ndodhur midis tyre, dhe, se të njëjtën qëndrim mbante e veri ndaj Mehmetit. Do më thënë, për shikonte muzeun, me të rritë mbrapë, si kur ishte askushi. Edhe ky fliste vetëm me drejtorin edhe rranë sy që nuk e kishte Mehmetin krasë. Se ishin sa normat të tillat, ishin detaje, po të rëgonin mardënjen me distyre. Dhe këtë ftohtësitë e nverit e shuaj, përsi e kapte në zhmija që nuk duhet të afrohet. Po do tjetër? Ju lutem? Kjo është familja e madhe, po themi. Familja e tij, e gjithë familja Hoxha. Gjithë familja Hoxha. Ju keni përshkruar me nota, po themi, shumë pozitive Enverin dhe Nexhmin për familjen që donin, bënin për familjen e tyre, për fëmijët, për nipër, për mbesa. Por pyetja ime është, dhe mbas kësaj foto në doja, në mos gaboj, është foto e Enverit me motrën e vet. Ajo është motra, ngjitur me Enverin. Jo, ajo motra tjetër. Po. Faria. Faria, po. Faria. Faria në cilin vit ka vdekur? Kurdo. Nuk e mbaj mend. Po. Foto e tjetër është Enver Hoxha duhet të jetë në vitet 30 në bari atje ku jetonte Faria, në barit Italisë. Dhe aty, nëse është mundur regjia, mbas kësaj kemi dy letra që një letër që Faria i dërgon Këshillit Nacional Qlirimtar. Profesor, si mund të ishte aq familjar Enver Hoxha që përshkruani ju, ku në fakt pushkatoi kunatin? Tashi, që veri ishte familjar, tashi, unë nuk mund të asiguroj që ishte familjar. Enveri ishte kujdesshëm që kur kishte në nënën gjallë, shkonte vizitonte, pinte kafe me të, me motën e mbajnë në shtëpi, i ulte në tryez, me të shoqen sillesh mirë, me fëmijë gjithashtu, ishte, pra, veri... Ja, kjo është foto, këtu është në bari, dhe e kanë mbajtur në shtëpi. Historia është që kur u rritën fëmijët dhe u martuan dhe përën qift, familja u zmadhua shumë dhe këta u detyruan që të bënë një shtesë në vilën, në sajo shtesa trekaçe, që të banonin edhe të tre qiftet, të më dhe në dy djemët edhe vajzat, bashkë me fëmijët e tyre. Pra u bënë një familja, si që patë fotografia madhe. Kjo ishte, unë do thoshe që këtë dhe gabimin e qmijës, që ndofta e ndjehu më pas, sepse ajo pati shumë të lashe të amenagjonte këtë, dhe më thënë, bashkësi, me karakteret të ndryshme, me objektivat të ndryshme, kështu më radhë. Dhe në qmija, kam përshtypjen që e bëri në të vërtet, sepse e bëri këta ishin në funksion të kënajsis dhe të shplodhjes së Enverit. Duke është interesante që duke është se kur kishtë dhe një mision të tilë për të shplodhur, për të dhënë humor, për të dhënë dashuri njërzore. Dhe kam përshtypje që... Po? Kam përshtypje që... Në qmija mund të këtë bërë edhe për një arsye tjetër, sepse një nga Enverit e që është stalinistë. Në këtë pikë, Nexhmia ka dashur që Enverin mos ta kishte të njëjtë noft me Stalinin. Ja, kjo është, profesor, po edhe si kur burri të mos ketë asnjë merit të kaluame për atë që ai ndjen dëmshuri dhe çdo njeri për dëshpërimin e, se dalloj dot atë, lutem për unjësisht për shpëtimin e jetës së burrit. Me, dhe dhënë, Farije Omari. Po. Me nderime Farije Omari. Motra. Dhe Enveri nuk e fali?
Shiko, ne po flasim të shi për vitet, nuk e di që vitet, 50 vjetë... Me një mas luftës, nga 26 nuk përshkatrua... S'kam as një uri dhe të thema se marrë me këta aspekte, si ka qenë veri dhe pse ka qenë veri. Po, retrospektivisht, duhet të shkojmë në atë kohë, do më dhënë, veri ishte i përsa dalë nga lufta, i përsa marrë me kjeveri, me atë parimet të mëdha kundra burgjezis, kundra shumërate, dhe me sa më kanë thënë, të pakën nuk e kam të sigur, me sa më kanë thënë që gjyqin apo prokuror për këtë Omarin, ka qenë Bedris Spariu. Po? Dhe Bedris Spariu ishte nga Gjirokastra, dhe njofte këtë. Dhe Bedris Spariu, për pare se ti i për vendimin ose të vjekin, ka pytur Emberi. Dhe Emberi ka thënë që mësë ndërryj. Në një kërë të ndërhyj për kunatin, do të thotë që përshkatoj? Enveri ka thënë në ndërhyj, sepse ishte koha që sa po i kishin thënë që ishin me parime për drejtësi, për liri, për bababa, shumë ratë. Po të donte ta shpëtonte, Bedriu e kishin shpëtuar dhe s'kishin nevoj të apyste Enveri. Dhe këtë ndofta e mori si test. Nuk e di, nuk ndërhyj, nuk i abdot përshime për këtë situatë, por një gjë që Enveri, fëmijit e Bariut nuk janë të rejtuar si fëmijit e një reakcionari ose të dënuari. Kjoft Luani, kjoft Atosi. Dani, babaj një avrava të? Babaj një avrava, por ata unë bajtën afer, bën shkolla, bën jetën normale. Të janë që ditat i sistemi. Jo, nuk e pësuan si të tjere që shkonin në internim. E du përndë dhe ata, Enveri. Okej, foto tjetër. Në fakt tani, besoj duhet të fillojmë me figurën e dytë që ju keni trajtuar pas Enver Hoxhës, është me Meqeu, dhe gati mua më duke sikur kam më shumë pyetje për me Meqeu në profesorës e sa për Enverin. Ju keni treguar shumë detaje për blokun dhe sidomos për familjen e me Meqeu, dhe ajo më rëndësishme natyrisht është historia këtu ty, mua sa më jenë për të qeshë për këtu foto. Madje ju keni shkruar që Enveri dhe Krushovi u puthën buzë, sa kam qeshër aty, më doktor, sa kam qeshër aty. Me buzë, se di, ka shkërë pa u puthët. Jo, në libru kështë ke shkërë, u puthën buzë. Kjo dashuri ka që madhe, që të kthejet një, 27 vjetë kriminisë, të kthejet një krim makabër, se edhe në rastin që ju versionin tuaj e keni vetë vrasje, po do kalojnë. Foto tjetër, ju lutëm? Gjithmonë në bashkë. Gjithmonë. A ishtë kryetari presidiumit të mundë. Si ka mundësi që nga kjo të kalojmë në një... Dhe më në pas vdekjes e Stalinin, në tashtje kulti Livitit, u lini nevoje që sekretarët e partë të gjithë vëndëve ishtë komuniste, u ndruan. Enveri në të kohë ishte dhe sekretar e partë, dhe kryeministër, dhe ministri jashtëm, dhe komandanti ushtrisë, dhe i frontit, dhe gjithë dhe kishte. A kupton? Kështu që... Ministri jashtë, ministri... Edhe ishte të kohë, ishte... Kështu që u tha që do të jipte të sa detyre dhe bëri me metin kryeministër. Kjo ishte. Dhe kjo që ka kjo qast me meti u bërë personin nëmër 2. Aqë sa Enveri lejoj edhe që pravë fotografisë ti të vjetë dhe e Mehmetit. Kjo ishte një, si të është dualiteti pushtetit që ishte parë në njërët. Mehmetit ishte shumë avërti. Kishte dualitet? Unë nuk kam qënë mjeki Mehmetit, e kam vizituar atë dhe edhe nënën e tipa dhe e Fikiretit. Sultanen. Kur isha mjekëri i klinikës speciale, nuk isha bërë mjekë i Enverit, edhe posa qërisht i Visnivur. Në atë kohë isha mjekët i gjithë, kushtëriste. Dhe naturisht Mehmeti ishte figurë interesante, shumë interesante. Por ishte, ashtu që ka përshkru në libër, pak në perceptimi tim. Brutal. Ishte pa rezerva për aparencen, ishte shumë original.
domethënë nuk bënte të përpjekje të fshihesh ose të maskohesh qoftë në ton. Pra ishte spontan, erë zëbrosh, po njësoj, pasaj pajtohesh ose haronte. Por ai kishte një mënyrë shumë ndryshe të menduarit, pra kishte një mënyrë anglosaksone. Sakt. Pa. Po të mendon dhe anglosaksion, Shqipëria do ishe ndryshe, profesor? Aji, unë po flasë për të, pa i si shte i pari i vëndit. Dhe kjo ishte... Enigma ti me ka qënë... Pse Mehmet ishte aqë ma gjepsur pa i pasen berit? Po, pa kjo është përja i milion dolar. Pse e kishe idhullat figurë? Dhe pse ishte shpërfilës në gjithë tjere, mund ishte shumësote me zero, nërkoj që bësh pull dhe adhurus para. Si ka mundësi, dhe si mjek, si e shpjegonit? Se shpjegoj, është kimizmi, e më veri kështë një kimizm t'il, një jie, t'il, një mënyrë ma gjepse të... Të sugjësionon të këveri? Një farë autoriteti. Absolutisht, unë gjëtë gjithë kohës me të, kam qëtë në njerë i shliruar që... Asje? Po bizedoj me një njerë i qëfardo. Jo. A i rezaton të autoritetet dhe... Po frik, e kishit frik? Do thënë, normalisht do e kishit frik, po? Do më thënë, një fjallë, një gjesti ti, një përse... Për shumë... Juve u kanë spionuar në njërë, se ju keni shkojtë njërë, kush ishte i personi që... Historira e dhe... A i në e tragoni, profesor, pëse? Ja, nuk ka në jetë, po unë për shumëll në një, më kujtojt, përgjithësisht ka qenë shumë i sjellshëm me mu, e më veri. Shumë dashamirës, shumë, gjithmonë thoshte faleminderit, kur më të rritë, gjithmonë thoshte në ndjeje që të thirëm me urgjense, e këshumë ratë, në më thënë, ishte bashkëpunus, por a i ishte shumë, i vëmëndshëve ishte shumë koshient që mjekët mund të tepëronim me kujdeset për tëtë për të këtë në regullë vetë. Të zëmë kjo përse kishtë një qikë pa kolë, mos ikë se diljarë, se mos e mos në smurësh. Aji nuk e donë të këtë kujdes, nuk ishte manjakë pas kujdesit edhe pas shumë. Ishte shumë racional dhe këtu edhe aktronë të kundrështonë të për të parë dherin pikë se ku mund të lëshojë. Njerë aji u zëmrua ose bëri si kur u zëmrua. Me më kur unë i të përpozova një gjithë t'ilë që mos dite, dhe a i thaë pëse pëse vëzari, ku i këti parë, qëtë do vdese, unë këtë përshkoj. Edhe unë njërë këmë nërë kështë ishte qikë me temperaturë, edhe pas taj qatë, a kushtë, po ishte i nervozuar. Dhe pa që sa unë do të, unë e kuptohet që a i do të tonë të sa unë do të doja të rikish. Dhe në një moment unë i thash, shëve më verë, të gjithë më ndonjë që unë kam fatë që të matë që jam me ju, i thash po, ka në tjetër i thash unë jam ndofta një nga të pakët shqiptarë, sepse të gjithë i thash duhet të të bëjnë kefin edhe të japin kënajsi. Më më karën fati i thash unë të prishë humorin. Dhe kjo ishte gjithmonë një debat me të, a i prenonte antibiotikut, si prenonte antibiotikut, a donde radiografisë, donde radiografia, donde elektrokardiogramës, donde... Pa të se donde vetë me medja, ata shikon si rrinë, ata bërëjësët e tje, këtu e të shpia e partisë, më zga poj? Po. Shë si rrinë gjithë ata aty, si ka mundësi, që ishin këta? Këta ishin udejsh si tante, se i kohë. Si të këtë të njësë për Ilka Dereja. Po, pa në e në majtë në punë të qërap në, se këta ishin udejshit. E do ndër realisht gjithë popli, profesor? Pa duhet pësësh poplin, për shëmëll, ajo që më ka bërë për shtypja është se kur është me tinge organizuar edhe kuptohet që ka një organizime dhe edhe ata që zduen brorisin brorazin, duar të kese. Po për shëmëll e kam parë në momente të zëmë kalon të makinë e ti dhe unë kam të makinë në pas, shikojnë të njëzit që shikojnë edhe klithnin nga gëzimi. A këshu bëndhe prej Tiramën të një, ke parë prej Tiramën, kalon e Tiramën, shkullin flokët. Mirë për dhe pra të...
që është ajo që bëhet Irane, besonte që nuk e duan, basa ata e bëjnë ata që duan, ata që se duan nuk bëjnë ashtu. Për shembull, e kam parë herë kur vinim nga Pokradesi që dalëm në një vend, kaloi treni aty shumë ata në bilin me jur, dhe dolën ata da panë atë poshtë, dolën të gjithë me plakat, pa i organizuar njëri. Ishte një frymë kolektive, ishte ndofta kishim frikë. Kishim frikë njëri tjetrin, kishim. Ishte një çmenduri kolektive. Shiko, për mua është e vështirë të të them që tash sa e kanë dashur vërtet dhe sa janë shtirë sikur e donin. Por në aparencë. Kur ishte diktaturë, profesor tani po ne çmenduri kolektive, ne çmendë shqiptarë në 97 në çmendë. Në diktaturë ka pasur dhe heroj, se s'është ka pasur që kanë sfiduar, është Jan Palashe, ai studentit, dolin, u doqi veten në tankset për protestë, ka nevojë që të jesh ai që është. Ja, përsëri figura e Mehmetit, Mehmet Çeut, është më e diskutuara, sidomos vdekja e tij 17 duke gdhirë 18 dhjetori i vitit 1981 në këtë kjo shtëpia. Jo, kjo është shtëpia e Enverit. Jo, kjo është shtëpia e Enverit, në pjesa në Durrës. Në Durrës. Në plazhin Durrës. Po është atje ku. Po, atje ku tjetër? Vizitova. Vim tani te kjo pjesa më e rëndësishme. Ju keni takuar në njërë? Si? Jo. As ishit, as në këto fejesën, në ato takimet e parë? Jo, asnjëherë. Nuk kam gjenë. Nuk shkonim ne në me të brenda blokut. Madje keni shkuar të që asë në dasmat e fëmijëve të Enverogjës nuk u ka ftuar. Po sepse dasmat e bëshin pa zhurmë, nuk bëshin dasmat të mëdha, nuk bëshin dasmat bushme. Dhe ftoshin vetëm farefisi, ose të në i shok të ngusht të tyre. E keni shkuar dhe në libër, profesori, që ka disa nonsense, si kjo e Bari Omarit që nga një anë e pushkatoj dhe nga në tjetë fëmijët i mbajti, i mbrojti, apo dhe për Mehmetin dhe për Robert Ndrenikën, që kishte një të afërm... Shumë interesant, vlan. Vlan, vla ishte? Vla ishte, e ratisur. Ja ratisur i Robert Ndrenikën dhe në Verogja e mbrojti. Pa. Ndërko, historia e Mehmetit me djalin, me Skënder Sheun, është me të vërtet një kazus për studim që zdiku e kap, sepse Silva Turdiu, shpesoj që të ndjek Silva Turdiu nga një gjelë si ku jeton, edhe jeta e saj, edhe kjo histori e saj, dhe më përfundoj ashtu si përfundoj. Unë e kam pasur mundësin të intervistoj Skënder Sheun, profesor, në tjetin vënd ku ju jeni, dhe ju e ka treguar versionin e vetë, po ajo më rëndësishmja që mua më duke si kur në liber e keni kaluar tangent, por e keni dhënë vetë vrasje, është e gabuar. Është e gabuar sepse faktet janë shumë kokëfort. Kush është e gabuar? Që kam thënë vetë vrasje? Po. Si pas jesh? Si pas me, si pas me. Okay. Kush mund dalë e du kundështoj. Unë kam... Janë disa arsye për këtë profesor, por unë kam bërë vetëm këtë dy fakte. Këto janë dy dokumenta të këqyrjes së kufomës dhe të ekspertizës ose të këqyrjes balistike. Një e strefiftarit dhe një e doktor Aritos që ju keni përmendur dhe në... Unë e kam intervistuar dhe doktor Ariton për para disa vitesh. E strepiftari thot që është qëlluar me dorën e majt, Fatos Arito me dorën e djathë. I ke këtu, të dokumentuara. Dhe dhe mjafton këj fakt, plus të tjera aty pasaj në vrasjen që mune them dhe jam i bindu që është vrasje profesor, jo vetë vrasje, është vrasje. Edhe të tjera, autopsia dhe ju e kini shkuar. Kur fillova unë, thot, mora veglat dhe po bëjësha gati, ato së rritur ka bërë autopsin dhe në Verogjës, edhe fiqire të shetë, me erdi urdri nga lartë nuk do bëjësha autopsin. Pra për një. Vim të pjesa e kufomës. Një, ajo është diskutu e shkrojtur dhe dy dhe një plomë, po një po e marim, sa ty duken, dhe të janë dy vrimë aty. Si profesor, se ju e një mjek me plumë në zëmër, të keta që pak gjak,
e të tjera, të tjera gafa që duken edhe nëse mundur regjia edhe foto të tjera, dhe në aqë pak gjak, veshur me këmishën e kostumit dhe tutat e bizhameve, pasaj vënd syzet, ja kjo pjesa e plumbit, hyrës, foto tjetër është sa pak gjak me zëmër, dhe dhe të bërë zëmër shosh edhe kaq pak gjak, dhe vënd dhe syzet, hedhë badanien, hedhë dhe pistoletën. Shiko, unë nuk jam mjek jetus dhe nuk kam s'pare as një përgjësi dhe as një gjë që të hyjnë. Unë kam folur me shumë imësi me doktor Ariton, disa erë. Me ka? Me Fatos Ariton. Po? Dhe aji më ka thënë 200% vetvrasje. Kur një njëri që është një specialist që është mësuar, a Fatos Aritos ka pasë një interes këtë maskoj. Jo, kjo është vërtet, po aji nuk ishte drejta ta jepte konkluzion, a? Jo, një minut. Aji më thotë që aji lëngu që ishte atje, të është shtrojti për mua shumë e thjeshtë rasi dyshimi, se dipë se bëtë kjo zhurë. Kjo është në qofë se ekspertiza e letrës që ka lënë Mehmeti vërtetohet ka të rësipërisht e shkruar me dorën e ti, këtë nuk mund të këtë shkruar vrasës. Logikën time. Në qofë se kjo i mbyllë të gjitha, nuk po ju këtë detalit. Unë kam dhe në versionin tim logikën që të qonte që vetë vrasja ishte një nga opcionet e fundit dhe vetme që i kishë mbetur Mehmetit për të minimizuar një qik pas... Po ju e thoni i bindur aty që është vetë vrasje, nuk e ludoni atë? Jo, nuk e ludoj fare se bazuar në mi këtë logik. Sepse Mehmeti nuk ishte një vetë vrasje nga emocionja, nga frika, nga dëshpërimi. Ishte një vetë vrasje, ishte akt negocimi. Unë po ikë nga jeta se kuptova që unë pengoj dhe më gjithë, po lutëm do më plësoni këto gjë dhe i latë shkruara. Shumë e fort kjo. Këto i latë shkruara. Nuk e shumë e fort kjo, si rëgurë. Se di se është e fort. Unë i besoj shumë kësaj, sepse besoj racionalitetin që kishe Mehmeti. Mehmeti ishte njëri racional. Shko pistoleta, profesor. Do dhënë, a i vrau vetën, vuri syze, odhe badanien, odhe pistoleta. Të shinë, mos të zhvillojmë bisedën në mua betë. Asun si jam... Fatos Arito më thot që i biri Mehmetit bashkimi ka ardhën nga Spanja për këtë punë dhe i ka marrë gjithë argumentat dhe ka ikur i plësisht i skjaruar. Jo, bashkimi ka bërë dy deklarimi që kundështojnë njëra tjetërën në të dy librat e ti. Edhe një intervjistë, edhe ato e kam intervjistuar. Në fillim me dyshime dhe pastaj, jo, i tani nuk do meresha i me timin. Pastaj, pyetja ime është... Pasu eksperimenti... Si është duk infermire me Mehmetit? Shiko, kjo është histori gjallo në qëfëse, jujmë histori, në qëfëse i referojmë i librit, unë kam dhënë racionalitetin se si është villu në gjarjet dhe pse kishte logik, ishte Mehmeti e vrau veten atë natë, kur s'kishtë maruar procesi i dënimit të ti, pra kishtë akoma disa orë, të dispozicion të ti që aji ti linte opcionit e verit. Po dhe këtoj që thote ju je analudim, se nuk jam fakte. Si, është duke një njërës aludim, kështë fakt? Po të një fëshim me siguri faktet ishte mbyllur kjo i sërin, nuk dorin të 20 vjetë që ta diskutonim në sot. Po nuk i kthejt njëri asa jo... Po jo u kthejt ju. Po jo, unë i kthejt, unë e më gazetar, unë e më lirë, për qëtë po, po shtetit. Ku, si është duke infermire Mehmetit? Po kështa që është duke? Ku është? Unë nuk i kam... Ju ishit aty, ju ishit njëk? Tashi, ne po diskutojmë librin tim. Librin tim... Librë keni shkruajtur, profesor, më ndjej që po the, po keni shkruajtur që në vetëvrasjet pastër. Libri, unë jam mi për mi me mendimin që ishte vetëvrasje. Gabon vlaj i Mehmetit? Se di, se njofë, s'kam një urimet.
Vllai Mehmetit, Duro Sheu, është i bindur që do thënë është vrasje. Shko, nuk mbroj asë. Mehmet Sheu në datën, më natën e në 17 dhjetor, duke gdhirë 18 dhjetor, helmuan dhe basi helmuan, e qëlluan dyherë me pistolet në zëmër dhe të nesëmë mbledhin e byros politike në Verogja e Shpalli Armik. Duro Sheu, Vllai Mehmetit. Dhe Skënderi, një fakt tjetër, kur unë më morën e tuësi nuk më pyeste për gjëra që në fakt më kështë thirë, për më pyeste ku shë vrau babajnë tënë. Vrasjen, thot. Nuk jam dakord me aktin e vetë vrasjes, nuk kam mundësi as një zemër të mbaj dy pluma, një plumë në zemër i merë jetën në gjdo moment njëriu. Duro Sheu, në librin Mehmet Sheu i Vlla, faqe 231. Unë kam shteluar një në librën që pëse keni parë, një minutë të shpegoj, ku është që diferenca time. Unë nuk merem shumë atë vrasje, a vetë vrasje. Për mendimin tim, me Mehmet Sheu ndodhë u njësë një proces që quet eliminim, i cili që i proces i mirë me nduar që jetës shkall-shkall për ti marë përveç se jetës edhe gjithë rënjët e meritave të ti, të lavdisë të ti, e kështë më radhë për të eqërt me metin nga historien. Pra, ky proces ka njësur i përmendimin tim. Fati me metit është vendosur qysh në 15-ën e partë muajt shtatorë, pas 4 takimeve që a i bëri me Verogjën dhe menedzhmin në Verogjën, në të cilat Enveri i propozoi Mehmetit që për të mbyllur gojën edhe opinionën që përnë të pranonte, të dënonte djalin dhe të hiqesh si kur nuk ish pasur djeni për fejesën. Me këtë, thoshe, do shpëtojmë opinionin e partijës që mos pëndojnë njerëzit që në ndryshë të themi gjyshë bëjmë. Mirë po Mehmeti nuk pranoj, sa jo, gapimin e bëra unë se djalli më pyti. Kjo ishte kundër të asaj që donë të Enveri dhe nuk kuptoj që pse kjo për pëndyrë. Pra, kjush aty ka njësur procesi eliminimit që Mehmetit, unë kam shkrujtur shënjët se si ne indjenim që Mehmeti ishte spostuar deri kur Enveri më tha me modë, unë do mërë shë me Ramizin dhe jo me Mehmetin. Dhe jo me Mehmetin. Ju keni qëndosë nga të parë që keni kuptuar. Po, pra, kishtë njësur një proces eliminimi, jo një proces vrasje dhe vrasje. Vrasja nuk ishte një akt që i shërben të Enverit në eliminim, sepse kryon të histori, kryon të zhurë më pas, dherë dhe gjako e këshu më ratë. Kusë eliminim bësh but nga dalë, duke eqër njerë nga kryeministër, eqë nga kryeministër, e bënë drejtor ferme, e bënë drejtor shkolle. Si ishte ko qitë zodze që hajtet mund të bënë dhe këtë? Po, unë po themë se si ishtë procesi eliminimit, procesi eliminimit ka dashur të bëjt edhe për ka drivun, këshu, do më thënë da bashkëvarë. Jo, ka drivë t'i dhe në pistolet? Mehmeti e prishi këtë plan me vetëvrasjet, se Mehmeti e kuptoj që një dit dhe përfundon të keqë dhe e prishi me vetëvrasjet. Dhe vetëvrasja për mendimi ishte akt negocimi... Me shumë respekt të them, por nuk më bind. Po mirë më... Dhe më thënë, unë nuk kam dyshime, profesor, po unë jam i bindur që kjo është një vrasje pastë. Unë kam të kundrëtën që ishte vetëvrasje. Të njëjtë mbindje. Do t'i lexoj shumë shpejt, janë 10 fakte që vërtetojnë vrasje. 1. Urdhi për të mos kryer autopsinë. 2. Unë nuk do kisha mendimin që ka interes që neve të argjojmë të gjithë intervistën për një çështje ku qarta si nuk kemi të njëjtin opinion. Unë jam i bindur në ato që kam thënë, se i kam shkruar, ju jene i bindur në ato që kështu që absolutisht është. Unë të gjitha këto fakte i kam lexuar dhe unë përthem jam i bindur që Mehmet Sheu, me sa i kam njohur unë dhe si kam gjykuar faktet, po sidomos bazuar në ekspertisë. Ja dhe i në tjetër, ja vetëm një përlexoj që se kisha thënë. Si pas raportit mjeku ligjor, Mehmeti ishe ushqyër mirë, dark, po themje, pas mesnate, se mendojt që në orën dyrë, si pas. Kur u gjeti vdekur? Një person që mendon vetëvrasje nuk mendoj një kosisht të ushqyet mirë.
Dark. E të tjera të tjera që ose syzet e vëna, ajo është për qeshur fare. Foto tjetër? I lutem regjia. A, kjo është foto më pëlqen shumë kjo. Ai është Spartak Ngjela dhe ai është djali i madh i Mehmetit. Gjati. Ai që u largua nga familja, ky është i vetmi që është larguar nga bloku, profesor? Nuk është, është vetë larguar, nuk është se e larguan. Po, vetë larguar. Është i vetë larguar. Ladi kishte një profil të një të riu inteligent, të talentuar, kishte edhe dorë të mirë për letërsi dhe ishte një inxhinier i talentuar, që është vërteta. Dhe unë kishte bindjen që po të vazhdonte, Ladi do kishte edhe karrierë politike. Edhe karrierë politike? Do kishte karrierë, sepse ishte i formuar, ishte... Po ai kishte sensin e lirisë, që është e vërteta, dhe kjo ka qenë arsye që ai shkoi në Durrës bashkë me të shoqen, ku bënin një jetë mjaft të shpenguar në kuptimin të mirë etik, domethënë me shok, me shoqërinë që u pëlqente, jashtë dogmave dhe disiplinës së rrept dhe tabuve të bllokut. Pra midis komfortit të bllokut dhe lirisë, po? Ladi pa zgjedhur lirinë. Në fakt vjen shumë, ju lutem regjis përsëri foto. Aty është një personazh tjetër, Spartak Ngjela. Spartak Ngjela ka qenë mik i ngushtë i Ladit dhe Ladi ishte një nga ata të rritë që kishin ide që më përpari tare për se di se a ishte kontestatori i Mirfield, po ishte njëri që kishte një kritik për ato që ndodhi. Kështu ishte Spartak Ngjela, si që është tani, që flete me këshu për anglosaksonët, Amerikën? Po, ishte i njohur... Në këtë formë? Nuk ka ndryshuar? Ishte i njohur që Ladin kishte temperament që... Në përgjithësi ke familja Ngjela kanë pasur në qikin temperament, sepse edhe i ati ishte një ministër shumë me karakter, shumë solid, me integritet edhe shumë i zoti profesionalisht. Më ka bërë shumë përshtypje në librin tuaj për shkrimi që keni bërë Maria Sheut, Çeko-Polakes, 50 vjeqe, që ishte dadoja fëmive të Mehmet Sheut. Shumë mister për këtë profesor. Unë më shumë e kam përshkuar si një element të diçka e një qik të papritur ke Mehmeti, ke karakteri, aspekti papritur i dhemshurisë edhe i kujdesit për njeri unë e dopët. Në mënë, sa i egrë që edhe sa vrasës, vjetë vrasë, e kur vinde puna ke... Bajtje e Marijës ka qenë më shumë qështje e humanizmi, e futën në familjen e tyre, integruan. Ishte që dishte... Fakti që unë se kisha hasur këtë në atë inventarin, po themin, pas vdekjes së Mehmet Sheut, ju keni shkruar që u gjetën disa revista pornografike dhe diske. Këtë ka shkruar Agjej Kroj, në fakt, në detarin e ti, në apin e kasafortës sekrete. Që ishte kjo? Nuk di si ta shpegoj, Mehmeti nuk ka pas një profil që... Ishte viril, ishte kështu, po nuk ka pasur historira. Po të flisim e ka i siguri? Nuk ka pasur ajtë sa të di e unë, nësë mund të shpiki një gjithë që se di, nëse ka parë. Nuk dukesh i dënë pas fustaneve, pas absolutisht ishte. Ju, se duke qënë se unë i kam bajtu shënim dhe i kam gjithë si pas kronologjisë si së librit, në... Historinë e vdekjes me Mehmet Sheut keni marrë dhe dy personajet tjerë si shëmbuj. Omer Nishani, që në fakt tha vdikë dhe ajë në fakt ishe vetë vrasje. Po. Po, deklarimi zyrtari ishte vdekje naturale. Pra taj që nuk e njojnë, ishte presidenti. Pra unë kam thënë që po të ishte
Po të ishte për ta vrarë Maskur Mehmetin, nuk ishte zorë që të sajonin histori. Dhe Ismail Qemali? Po dhe Ismail Qemali, ju dini që është gjetur në një hotel të Romës. Apo, jo, unë kam bërë një dokumentar dhe kam dhe pjesë të librit gjithë historinë. Është aluduar që i zdan një helm, dikush një... Kolit Zodze, po, studiusi më serioz po, historisë. Nuk i kanë bërë më duket autopsi dhe ati, apo diçka të tjerë. Po e kanë shkatruar me balsamosi me gjithë dhe me atë që piu edhe i biri shpëtoi sepse ishte i ri. Po edhe këtu Ismail Qemalin e keni kaluar kështu, profesor? Jo, e kam dhënë si model, domethënë se është është edhe kjo është një vrasje sepse Kolit Zodze që është po thuaj se i brezit tuaj? Unë kam thënë që janë komentuar, dhe më thënë, vdeket e njerëzve të procedurë, asnjëherë nuk janë marrë si të mirë kjëna nga sëmundjet edhe, po gjithmonë është dyshuar një o elmim, o vrasje, o... Si pas kërëllu gjithmonë, ushtarët me zhurma i detyronin dërra të dilin. Ma thuaj pak të me qa zhurmash? Pa bani... Si te i filmit? Për t'i trembur. Po janë të në ekipin e gjatarve, ka disa që bëjnë zhurmë që të dalin... Lenin si qënë... Po... Ushtarë, dhe? Po, ata ushtarë që mbronin terenin aty, nuk është se vinin nga Tirana, kupton, ata që mbronin sepse këto... vënde mbroheshin zakonisht, nuk ishte të ndaluara për populatën. Vërtet vrau veten ai apo me urdhër e vran sa e ulët kjo epokë e ideve të mëdha. Është Jevtushenko ka flejtur ke shpia Mehmetit dhe ka shkruar zhvargjet e tij. Do të thon kjo është pak më ndryshe se versioni juaj. Ai ka shkruar atë që ka dëgjuar sepse vërtet vrau veten ai Jevtushenko, poet i madh. Po. Apo me urdhër e vranë, sa e ullët kjo epok e ideve të mëdha. Unë nuk i kam kursyrë që ti japë versionet të ndryshme të edhe. Unë kam bajtur një pozicionin tim në basë logikës që të qonte që në i farë mënyrë zgjidhja me mirë për Mehmetin, në qofë se letra do të merë është parasysh, ishte do më thënë, e mjerë përfitim për familjen edhe për emrin e ti. Dhe unë e kam thënë, atje bilesje, unë nuk e kuptova që pse Enveri nuk e shfrytëzoi një nga versionet e maskimit të vetvrasjes ti, duke e quajtur për shumull, mund të kishtë ndaluar zemra, papritur ose arma, shkrev, si që ka bërë në disa raste vetvrasjesh, të tjera, jo në këtë nivel, po me kuadrot të larta partije dhe shtetit. Ka ndodhur të tila dhe janë maskuar si kur i shkrepi revolja ose umbyt ose rajtësmur. Historiani, profesor, historiani Maranglen Kasmi shkruan. Profesor, qëfar pritshmërie keni ju nga historianës e përket vlerësimit të Enverogjës dhe si shikon botimet e deri tanishme për figurën e Enverogjës? Nuk e kuptova pyetjen. Do thënë, si e kanë trajtuar historianë figurën e Enverogjës? Historianët tonë? Tam. Po unë nuk jam marrë me historinë e Mirëfillt. Nuk e shumë të, po ju, nuk pikë vështimin tuaj, jashtë kësaj. Unë mendoj që është një teren që do eksploruar akoma, do më thënë, për para që ynëzuar, më pas malkuar, dofta duhet një qikë një qëtësia emocionale me shumë dhe në grumlojë me shumë fakte, sepse ende është si tabu dhe libri tim ka gjallur shumë reakcione dhe unë akoma vazhdojnë, me gjithë se ka kaluar ka shumë vjetë. Sa po e prektë, sepse kujtojnë që se mos arindjallet, apo mos duham të sielin prapo. Unë nuk e kam kompleksin të athejmë, profesor, që libri shkojtë me shumë sinceritet dhe kjo është vlera me madhe. Sepse ju e në Enverogjën cilësoni diktator, nuk e vinin diskutim këtë. Unë kam thënë që është fillim që kjo nuk është histori shkencore, nuk është asë letërsi e Mirëfillt, nuk është asë ditarë. Kjo është i rëfim dhe anëlisë. Se më nga smutë me këte, keni mbajtu shënime?
Jo. Nuk lejoj atë. E kishim ndaluar nga Sulu. E kishim ndaluar. Nga kush? Sulu. Sulu e kishë dënuar? Po mirë, si të verifikoj të kontrollon dhe ty? Po të shi, kur ishte ndaluar, ishte me bela që të mbaje një gjithë, një shënim për cilë ishte ndaluar, sepse për shëmbull, për themi këtë, që unë kam pasa fotografi shumë bukra me Treu. Po? Se me Treu ishte shumë i përzëmër. Kërë kam shëgjër për shumë në Glorë, të ngullë, në thirët e në darë, kam i një atë pilaf me kosë që atë kishte, ishte shumë. Dhe lunë dhe leta derin, bashkë me Lambi Peçinin edhe një dritorin e villave që ishte në Vlorë. Dhe ishte ka dhe vinin atë peshkirin kush merte derin, kuptonë dhe... Pasaj, me kja i kishte kjeftja vide Lambi Peçinit atë peshkirin, bënde fotografi edhe kjeftja. Po kur dodi kjo me meti i grisa. I grisa vetë apo të detyruar? Po i grisa vetë, sepse si që grisa, për shumull atë, ka të një film një histori që i më dha një numur telefoni që t'je mere në rrasë se i ndodhë të gjenë verit. I grisa sepse atëre kjo është me njerë, sikur je bashkëpuntora, po njëri i tje. Qartë, tani do kemi disa foto për Hyrsin Kapon. Praktikisht, atëri ishe numri 3. Po. E keni përjetuar vdekjen e Hysniot. A kjo është byroja vogël, byroja ngushtë? Po, po. Gjithë? Utë me Hysniot, do me kam qenë mjek i ti, thashë, në vitit 71 dhe 73. Në vitit 71 dhe 73. Po, keni qenë mjek? Po, për në atë kohën, bëra dhe 6 muaj në Paris specializim. Po? Dhe pasi erda dhe bërë stajin e partis në uzinën e mverë, se të është si punëtor. Sa kohë atje? Po që kjash muaj, ku do më plëcoj që ishin ato muajt. Po, pasaj ka lëve të? Atërme, a i më qoj ke Enverogja. Te Enverogja. Pytje ime është, kur shikoj këtë foto, i keni përshkura shumë bukur, për gjitha da kise ka lezuar, unë po them që është pjesa me bukur në liber, kur ju shikoni se si dënoheshin antarët e byros politike, bashkëpunëtorët e Enverogjës. Një ditë më parë ata ishin njerëzit më të pushtetshëm dhe përshkrimin tuaj, po themi, më të dhimbshëm në aspektin njerëzor, ishte për Petri Dumen, njeriu që shkruan aty që kishte bërë 3 akademi në Bashkimin Sovjetik. Hito Çako. Hito Çako. Petri Dumen, Hito Çako, Beqi Pëlluku ministër dhe bashkë me ta madje dhe Raman Pëllaku e kam pasur dhe atë në intervistë. Ky ishte një rregull, profesor, i kopjuar dhe nga Stalini, nga Bashkimi Sovjetik? Mënyra se si nga bashkëpunëtor të afër, që si ka shkuar Enveri Kraun, si dy motra në gjanë Enveri me Mehmetin atje, po? Ishte çështja diktaturës edhe luftës klasëve, ishte gjithmonë paranoja që... A pra paranoja se? Që e luftë klasësh? Ishte paranoja e tratisë. Tratisë, armikë, gjithë të noëshin si armikë. A kishtë në njerë nga ta që ishte me të vërtet traftarë? Nuk besoj. Traftarë e merit? Do më thënë, njeri që mendon të dryshe nga ta, besoj që ishte Ramizi, por që mendon të dryshe për sistemin, unë besoj që ishte edhe Mehmeti. Edhe Mehmeti? Pa, Mehmeti. Unë besoj që qëpse Mehmeti do kje i pari Shqipërisë, disa gjera do t'i pëndër dryshe, sidomos në rafshin ekonomikë dhe nuk do zbete shumë që këtë rolin kërësor të partijisë dhe ideologjinë si udhejqëse jetës pëndit. Si ka mundësi, profesor, që Enveri urdhëroi dërgimin e Hysni Kapës në Paris për kurim, kur veta i nuk lëviste, nuk shkonte për kurim në Paris? Po të gjitha tarët e Biros Politike shkonin, sepse shkonte dhe e Mehmeti, që ishte më i madhë në pozitë gjoja më i lartë së Hysniu. Ka pasur ezitim për të quar jashtë Beqirin dhe Kadriun, sepse kishin sektorë, thoshin sekret, jesë duhet jetë, po dhe ata u lanë gjithë shkoj. Shkone gjithë në veri, kishë bërë të bujë, nuk shkone. Do i mjekoj me mje këta. Ajo letra që të dërgojnë e gjmija ishte e këshu flakë? Ajo ishte letrë me porësi që reflekton të shqetsimet e një nëne në mënyrë shumë metikuloze, shumë të detajuar dhe në qikjo realiste në ambjente që ishë. Vim të
nuk e di nëse ka foto të tjera për Ysni Kapon, që ta kalojmë pasaj të ajo që ju në libër i keni dhe në më shumë apsirë për Amizalin. Gati mua më duket libri si kur e ke bërë për Amizalin, a? Libri mund, nga titulli bloku, ja dhe këtu është një foto, a, jo, prit, profesor, kërkoj ndjes, po, a i është profesori juaj, Fezi? Fezi Hoxha. Fezi Hoxha. Ysni Kapo dhe Sulo Gradeci. Tani, një nga ato pjesën më të rëndësishme të mbarvajtjes së Verozës ishte edhe grupi i tij i shoqërimit që Sulo Gradeci ishte kryetar. Pse i besonte Enver Hoxha Sulo Gradecit? Se mirë ju besonte si mjek cilësin tuaj dhe përkushtimin tuaj. Po Sulo Gradeci? Ishte natyrisht Sulo Gradeci vinte nga lufta, kishte në brigadë 7, ishte zgjedhur në kongresin, delegat kongresin e parë, ishte nga këta oficerët me partishmëri të lartë, me besnikëri të madhe ndaj partisë. Dhe nuk ka qenë i gabuar. Kur e thoni këtë besnik të lartë ndaj partisë, më duket sikur jetojmë tani. Po, kështu ishte, sepse... A ishte inteligjent? Sulo ishte shumë inteligjent. Një nga inteligjent, do më thonë, nga inteligenca, Sulo ishte një nga më inteligentat që kam një grupin. Ja, formim kulturore kështu s'kishte, sepse nuk e di, ai kishte bërë një shkollë edhe në Bashkimin Sovjetik, po nuk kishte qejf të përmendesh atë, dhe unë asnjëherë se mora vesh sa gjatë kishte ndëjtur, më duket nuk e kishte ndëjtur shumë. Po nga këta grupet e sigurimit, personi më simpatik ishte Lambi Peçini. Pse Lambi Peçini çaj? Si dhe kam përmendur që A i përshkatua? U përshkatua. U përshkatua si Benjamini Mehmeti. I kishte si... Lami Peçini ishte fliste frëngjisht, fliste rusisht, fliste italisht, dhe ishte apasionuar pas Marcel Pagnolit. E kam shkrujtur në liber që më ka dhe në... Okej, publicitet për të kaluar pjesën e fundit. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Kemi slajdin me fotot me Amizalin. Në fakt i ke kushtuar kaq shumë vend. Kur në fillim kur e lexova ato ja 20-30 faqet e para, u thashë ky është libër për blogun apo për Amizalin. Po pastaj u çlirova dhe ke mbyllur prapë me Amizalin. Po sepse unë kam shpjeguar sepse Amizalia ishte në të dy periudhat. Në periodën e regjimit komunist dhe atë më pas. Po, ju ka dekoruar ama? Po, të dekoruar në 20 vjetorin e çlirimit. U dekoruar në shumë, e shikoni dhe Ylli Popa aty dhe doktorët e tjerë. Urdhi klasit parë. E ke këtë dekorat? Po, besoj po, urdhi, është urdhi punës klasit parë. Po, ndihesh mirë apo ndihesh keqë për këtë dekorat? Jo. Sigurisht, mirë, dekorata është fruti i punës e vlerësimit, nuk është... Nuk është... E këtë që në ke bërë, doktor, ke mjekuar Enver Hoxhën? 50 vjetë komunizëm? Unë kam mjekuar një njëri që quhet Enver Hoxha. Një pacient që quhet Enver Hoxha. Për mua nuk ka rëndësi emrat e pacientve. Ka rëndësi që simptoma shkanë dhe si të mjekoj më mirë. Alia burri pa burruar? I vogël dhe me peshë të lumbace, burri parë dhe kryeburri Shqipërisë, Enverit i la përshtypjen i pafajshëm, militant besnik. Pa miq të ngushtë, pa shokin tim, po as me armiq të pandërsyer, unë e vlerësua me sukses nga ushqit e vjetër. Bë, që i ke bërë me këta? E kuptot që i ke bërë Amizalis? Ska as një ofendim atë. O t'i ke masakrua që ofendit, që t'i bëshme? Kam thënë këtë aspekt, ishte pak e qudishme që a i nuk ishte aspekt burëror në kuptimin të zëmë në krasime me Meqeun, në krasime qofta dhe me Ysni Kapon. Pyetja është, jo, para pyetjes, profesor, e krasur me Mehmet Zogun, me thënë drejten, a i krasimis më duke të... Pse? Ishe gjakatar, ishe diktator, ishe i fort, Ramizi nuk ishe i fort. Nuk po ishe krasoj për ato t'i pare, krasoj për të tjera, dhe ato që thot e kjerën bej vlora, poro. Ka me zuar, e një mire. Tani, pytja e madhe, a, edhe Tano Karidi, sa kam qeshur aty kur e ke... Pytja e madhe është, nga gjitha gjërat për Amizalin,
Ajo që është enigmë dhe nuk e dim ende, është problemi dhe çështja nëse Shqipëria zbatoi Katowicën apo jo. Ju analizoni madje edhe dokumentin, ne kemi nëse është mundur regjia, që ka dalë edhe bashkë pam. Por profesor Servet Plumbi thotë, nuk ka rëndësi kjo u mblodh dhe u zyrtarizua, se këtu qëndron fshehtësia për Katowicën, thotë profesor Plumbi, që ajo nuk u bë me një vendim, ja ky është dokumenti, me një vendim i protokolluar e tjerë e tjerë, por ajo u bë me një kalkulim, me një ide të qartë që çfarë do ndodhte në të ardhmen për të marrë pushtetin ekonomik edhe politik. Si unë profesor Servetin e kam ik. Dhe është i fundit njëri me cilin të debetoj, aq më tepër që s'është fusha ime, ekspertizës. Unë kam paraqitur ca mendime, ca fakte që më shkojnë një çik më përputhen me mënyrën e me tipin e Ramiz Alis në mënyrën se si ai veproi. Dhe se kam hedhur unë atë ide, po e kanë hedhur të tjerë që i kam shkruar atje, që ndofta këto ide që do bëshin këto tre gjëra që do vishin, do më pushtetin do ta merrnin prapë njerëzit tan që pronën private nuk do të problemet atë të. Unë nuk mendoj që kjo ka të ngjarë që të jetë përdorur retrospektivisht për të thënë që Ramizi kish fillimi kishte në kokë ato. Unë nuk besoj që Ramizi donte që ta ndryshonte punën. Sikur mos e kishte detyruar, ne do kishim vazhdimsinë në mënyrën e tij, aq sa do të jetë, do të bënte. Por ka qenë Katowice për shkak të skasnjë, nëse Katowice nuk është bërë si një takim, po është ku diun, po themi këto si grupi punës online që shkëmbejnë mendime. Po, sepse kështu ngjan, kupton. Po unë nuk mendoj që kjo është një praktikë që mund të përfshiheshin udhëzit në një. A janë sot në pushtet ata socialistë që janë pasardhës të pushtetit të dikushëm komunist? Po, pikërisht për këtë gjë, pse duke parë që u zbatuan këto, retrospektivisht tonë ja i ka ditur që ishte atëre. Dhe pra i ka zbatuar, e kupton? Ato që u zbatuan, pas zbatimit, ti përdor që këto ai u zbatuan, se këto i ka planifikuar kish në Katowice. Jeni dakord me atë të Berishës, madje tani do doja regjia fotografitë e Sali Berishës, që kemi zgjedhur. A je dakord me konstatimin ose konkluzionin e zotit Berisha, si pas cilit sot pushtetin e kanë bite e etërve komunistë? Nuk e kam cituar, Berisha. Jo. Ja, tu më kujtoja se ishe në blog Berisha këtu. E ke kaluar qik të agent Berisha në këtu të këtu? Kjo është foto që kam punë, është foto e pabotuar, e kisha unë këtë foto, është foto e parë, sa po ishte bërë PD-ja. Po kjo është në zyrë? Në zyrën e PD-së. Tare, te rrugë e Kavajës? Sa po kryua. Sa po kryua? Sa po kryua. Kjo është për e të parë kjo foto? Kjo është për e të parë kjo. Wow! Vetë Berisha e ka të foto? Nuk besoj që të ketë. Nuk e ka Berisha? Përna e vure në liber. A, shumë bua. E ke kaluar qik të ngendë Berisha, në? Atë punë e mjekut. Në qa kuptimi? Atë të mjekut në blok. Mjekut në blok. Dhe më thënë, historia ka qënë që është e lidur me infarkti e parë që pati është një kapo. Po? Ishte një situatë që u sëmur dhe pati një qërregullim të në zëmër dhe akitos ka nërkoj që ishte në Vlorë. Dhe u deshte kryosh që shpëtoj falit një anese kondilit një profesor që... Dhe 2-3 kardiolog shkuan në Vlorë. Ndërko pësoj sniu dhe duheshin këtu e në veri dhe aporësi që të kryot një grupë që të ndjeki sniu. Dhe erdi doktor Shyti, doktor Sabit Prokaj, Ahmet Kamberi, ishin në grupin tonë që bënin roje këtu, por vinja dhe këtu. Atër lini nevoje për doktor dhe erdi më qërë dhe u futën në atë kohë në shërbim të blokot, po jo si staff i blokot, i prejshë. Cili vit fix bëtë fjallë? Po, duhet këtë këtë në 78, më duhet. 78, po? Në 78. Dhe e morë Berishën? Unë e provozova Berishën. Ju e provozova? Të kush e provozova?
Unë propozova, nuk e di, kush e mor me organizimin, kush ishte ministër atëherë, domethënë grupi i punës, domethënë e morëm Berishën si pjesë e grupit që merresh. Ishte Dina Bazi i Mekut. Sa qëndroi Berisha? Berisha fillimisht që qëndroi me grupin sa e kaloi atë fazë. Po. Më pas u shpuz se ishte pedagogë ashtu më radhë, po mbante kontakte bashkë me Dina Bazi. Atëherë si ka mundësi që Nexhmia Hoxha bën një akuzë shumë të rëndë dhe të paprovuar, të paktën e dokumentuar, duke thënë për zotin Berisha që në listën që më tregoi Usni Kapo ishte edhe Sali Berisha. Për xhonjerin kishte disa radhë me dhëna biografike. Kur lexova që Sali Berisha kishte vjerrën serbe, ish partizane, por në shërbim të UDB-s, unë në moment thash, larg nga lidhjet me serbët aq më shumë me UDB-n. Kjo ishte mënyra se si të Nexhmia ishte. Kjo nuk është vërtetuar asnjëherë që jemi korrekt, para si se unë po citoj Nexhmia Hoxhën, por nuk është vërtetuar asnjëherë kjo akuzë. Nexhmia Hoxha ka folur me mendimin e saj, kupton, nuk di ç'të them për këtë gjë, domethënë s'kam dieni. Nuk është pjesë e librit tim. Jo, nuk është librit. Unë kam thënë që unë kam dashur që Sali Berisha të vijë në grupin, po? Dhe nuk u miratua. Nuk u miratua. Për arsye ka strukturat e tjera, kanë punën e tyre. Po, pse s'u miratua, nuk kam mirë kësaj. Nuk të shpjeguar, nuk të dhanë shpjegime? Unë vetë, Sali, nuk kam pushuar së trajtuar i si mikun tim dhe kemi relacione, pa mërësi se që shmenduar për të... Sali, unë atë kohë ishte antar partije, ishte mjek i daluar, ishte shpjuar për mua, kjo kishte rëndësi. Por si ishte komunist, thoshtë ty? Po si ishte komunist. Foto tjetër, kam dhe diçka tjetër që nga smusë është edhe kjo, është i foto juaja me Berishën dhe me... Jo, edhe një foto mos gaboj duhet jetë foto mbas kësaj. A, ta një pyetje për i gazetarit do bëjë, unë të kam mikë dhe të respektoj shumë, po këtë foto pëse se keni vënë në liber? Këtë tu, jeni ju. Sepse është keqë përdorur. O jo, më mirë se sa mund të përdorit ju, nuk mund t'i linit vënë keqë përdorim. Kjo është në momentin tim, i shogjerien e jemi në Valarek. Jeni në Pogradec? Pogradec, në Valarek, në katë njarë ka qenë në një ditë lindja o time, o në një... Të më dhënë, shogjeri kërësisht Saliu me të shogjen, Sokolli me të shogjen, është Valdet e Sala, është i me shogje aty, buri saj. Po, madje unë për bashortën të tuaj, që përse shë mundur e gjia foton e profesorit me bashortën se ke shërbyrë ati e tre dekada, dhe unë duhet pyrë për bashortën të tuaj, si a ka dalë kjo zonjë ndërruar me ju dhe me tëra problemet që ti ke patur? I detyrojmë shumë asaj. Ka mbajtur barën e shtëpisë, ka edukuar shumë mirë të dy fëmijët. Djalin mbaroi gjimnazin sa më frashë me medalje ari. Vajza gjithashtu me gjitha dhjeta. Tashi janë të martuar, janë njëri mjek, njëri fërmer. Ka qenë njerëz zakonisht mirëkuptuese, e sakrificës, e kuptonte që ishte pjesë e detyrës time. Po na ndjek tani? Kurdo? Po na ndjek tani? Bashkëshorti? A se di, nuk e di. Nuk i thot fare ju? Apo i thashë. Ju akoma po shkoni te Veroza, apo tani Por kemi pasur jetë shumë të bukur bashkë, sepse... Si mund t'ishe jetë e bukur ti duke qenë gjithmonë largë familjes? E duke ishe bërën Verogjës? Po sepse ajo një farë mënyrë është njerë, edhe ajo është njerë shumë krenare për mu. Dhe... Do t'a pjus vetë këta? Pjus, më t'a pjus. Për ato tre dekada që ke qenë ati në shërbim, ajo më ka mirë kuptuar, nuk ishte zgjedhja ime, nuk të thashe shvillim, nuk është se kam bëra lutja po kërkesje të ishe atje. Farë? Më quen atje, ajo ka mirë kuptimin. Kam zgjedhur tani për të diskutuar, unë e thashe edhe në fillim të emisionit, ata që kanë komentuar librin tuaj. Kam përshybe që një pjesë nuk e kanë lexuar.
Po ta lexosh librin, unë e them dhe e përsëris që libri ka një gjë thelbësore, që është i sinqertë. Enver Hoxha, pra ta i se ka lexuar, e cilëson diktator i Sufkale, ose mos kujton në njeri të mirën e botës. Kjo është e fitim zekthit. Gjë e parë të mërshme e librit Bloku, se askush nga libri nuk kupton se Enver Hoxha ishte një kriminal që me anë të dëguarve serb mori në kontrol Partinë Komuniste, që kreu vrasje njerëzish të rëndësishëm të partisë së tij, që udhëhoqi një luftë vëllavrasje civile dhe që mori pushtetin me dhunë. Askush nuk e kupton se Hoxha ngriti gjyqje speciale kundër nacionalistëve dhe ai i vrau ose i përsekutoi ata. Askush nuk kupton se Shqipëria që drejtohej nga Enver Hoxha kishte kampe për qendrimi, se ai ishte autori mjerimit të thellë i grabitjes pronave dhe i mbylljes së kishave dhe xhamive. Askush nuk kupton në libre ka fjalën se Hoxha ishte vetëm njeri i shkolluar i keq, mizor që ndërtoi një regjim kriminal totalitar dhe padyshim antikombëtar. Po ja, ky është një roman që bën ai, domethënë me emrin e tij, po gjëja që më tërheq mendjen është që un librin të tmerrshëm. Unë s'kam dhe gjuar deri sot njëri që të quaj librin dhe të mërë. Dhe më shumë të njarë ndofta të donë të dhe ta djekim. Po jam më jarë që. Po pse jo, gjërës është i të mërë shumë është i rezikë shumë. Nuk e di në që kuptimin që e ti të mërë shumë. Është përshë që ti të njallë frikë. Një shmendimi ti, do të respektojmë në kuptimin këshu, po... Jo, e kam fjallë ti të njallë frikë. Unë kam gjuar dhe fjallë shumë të mira. Jo vetëm të mirë. Jo, jam unë e respektoj mendimin e tij, them po drejt deri më sot s'kisha dëgjuar, kam dëgjuar një rit të mërshëm, kohë të mërshme, burgjet mërshme. I paska ngjitur ajo, paska mërzitur domosdoshmë. Jo, është shumë interesant, libri të mërshëm, po s'kisha dëgjuar. Slajdi tjetër. Reagimi tjetër është, në mos gaboj, është i profesor Sadik Bejkos. Shqipëria prapë na del sui generis, askush në askush të botë në sotme nuk boton libra, sle shkrimet, rehabilituës për të vejat e diktatorit komunist. Kjo është një energji pozitive e Shqipëri si pas botuësit, reklamusit Henri Cili. Janë të mirë popujt që vuajnë sindromin e viktimës, adhurojnë dhunusit e vetë. Sadik Bejko, poet, studius, pedagog, e ke afërsisht nga anë jote. Kam një falënderim për Sadik Bejko se ka arti paftuar në atë ceremoni. Ftesa si bëni ju aty? Ftesa të ke bërë UET-ja? Jo, jo, në ceremoninë... E promovimin të keni fjallën? Në promovim. Po ftesat mund të keftuar, Alda? Jo, jo, është i paftuar. Ka thë vetë i ka ardhur i paftuar. Edhe kjo më ndëron. Kjo më ndëron. Kot nuk të kanë zhje dhe ty, mi e këtë në verogjës. Dhe slajdi tjetër është i kolegu tuaj, Tritan Shehu, ishë ministër, i ashtëm, deputet, kryetari i Partisë Demokratike, një revansh i shëmtuar për të vënë Bllokun në piedestal, një strategji disa vjeçare në kreshenda, kjo për të mirë, për të mbjellë sindromin e Stokholmit midis shqiptarëve. Lexoj gazeta portale libra të tërë të mbushura me tregime, shpjegime, foto plot humanizëm të jetës në të ashtuqetën Bllok, shtabin suprem të persekucionit, krimeve, izolimit, ndërtimit tragjik të një populli të tërë. Shikoni listat e nomenklaturës së sotme dhe do të gjeni atë me shumicë të lidhur me atë blok vrasëtar. Tani, Berisha vjen në promovim. Edhe vlerëson, Tritan Shehu bën këtë. Çka ka këtu? Sot unë kam në portal është një reagim, po. Reagim tim ndaj kolegut tim dhe miku tim, shumë të nderuar, profesor Tritanit. Dhe në fund e mbyllim me këtë që kemi rënë dakord që të mos jemi dakord. Me një tjetër. E bukur, e bukur kjo, shumë e bukur kjo. Me një fjali, ju keni bërë 600 ca faqe aty, një shqiptar që nuk ka jetuar asnjë ditë në komunizëm, ju jeni bindur që duke lexuar librin tënd e një? Ja, një disa aspekte të ti, sepse çështja e propagandës, mënyra se si është ofruar, se si është qëndërtuar, ishte shumë virtuoze për të kuptuar se si mund t'i magjepse e njerëzit. Nuk besoj, në librin tim unë, për ne Ramizalin jam dalë më shumë, sepse unë kam thënë që dy shtyllat e si sistemin ishin dy, ishin propaganda dhe etusia. Kupton? Aty kupton diçka një etusia dhe
nga të propaganda jo në mënyrë si bësh, po krye propagandisi, nuk ka, përndaj jam fokusuar kjo. Ka dhe momente hilariteti në libër, deri te ajo që gati po të ma thoshin pa lexuar, nuk do ta besoja, që profesori Sufkalo në një moment është ndjerë në siklet, sepse sëmundja e Enverogjës ishte e tillë që nëse do kryente marrëdhënie seksuale mund kishte probleme zemra. Dhe ju po shkoj ndër mend dhe mi që bëtë bisedën me profesorin tuaj, me... Kjo është një që i keti depërtuar dhe depërtuar, sigur, fokus i ka pas ka qenë këtu. Unë kam thënë si në detalj, për jeshtë për thënë që në atë angthin e përgjithë që mos i ndodhë gjë ati dhe në këpse ndodhë diçka që ti nuk e ke parashikuar, nuk e ke shtruar, nuk e ke shiluar. Këtu janë barjerat që theme që në fundi të regon që unë nuk kam bërë korekt punën e mjekut, në më dhenë, sepse duesh... Jo, është... Duket si fakt i parënsishëm, po... Ishte rëndësishëm? Po ka ndodhur, dhe për bela mund të ndodhi. Ju shkojnë në mënd që ti thoshit një gjmijën që... Jo, në kërës jo, në si mënyrë jo, nuk është shu, por... Po pse jo, për shëmëllu në kur konsultoj pacientët të tilë të për së mund e bërë në intimitet, i pyës për... Jo, kjo është normale dhe sot, po... I pyës për këtë gjatë, se pyëtë e tërgon që midis me dhe ti ka pas një barjerë, dhe barjera ka qenë që vërështë si do më mërëte, dhe me kje bashkëmoshatari ti më tha le mëse nga këtë temë dhe unë e lash, po nuk ishte korekte nga në miksore. Dhe njerëzit e marrin këtu si një keq përdorim timi për interes veçantë për këtë aspekt. Nuk është i veçantë, është një vetëkërtimi timi që këtë aspekt e kisha lënë më njanë. Ju jeni marrë edhe me pjesën mbas rrëzimit të sistemit komunistë. Në 10, pak të ndejnë në the 200, pa thejnë. Dhe gjithë zhvillimet, atë rokopujnë, atë, po themi, atë lëvizjet e mëdha tektonike të Shqipërisë, konvergjojnë në një që duke marrë dhe personazh Berishën, aji e ka pranuar që dhe ka konfirmuar projektin e Serbisë, 20 milion dolar të vënë në dispozicion për destabilizimin dhe shkatrimin e Shqipërisë. Ju keni përshkuar shumë gjarje aty, që nga ambasada, Dukorriku, familjen Popa, Dukorriku, atë largimin me anije, shkatrimin e uzinave, fabrikave, deri furrave të bukës, po shikoni, profesorët, çfarë ka ndodhur? Po, shikoj, ka plot gjëra që unë nuk jam, thash, një historian e mirë informuar për gjithçka që ka ndodhur. Ka për disa element që më shumë ato ngjarje i kam parë se si ka manovruar Ramiz Alia në një farë mënyre, në më thënë, qiktin zake ose jo. Mjaftë originale në të vërtetë. Por që zbulojnë paka shumë natyren e ti të vendimareve në qikë të fsheta. Dhe pyetja është pesoj tjetë e fundit, i kujtë ishte faj, i Enverogjës apo i Epokës? I kujtë? I Enverogjës apo i Epokës që kaloj Shqipëria? Unë them që, për Shqipëria ime është që Enverogja, qëpse nuk do ishë nga turbë politikë, fare. Do ishte një mësus, apo një përkëthysër i frëngjishtës, apo diçka. Mjaftë mirë i pranuar, mjaftë i sukseshëm në kuptimin e humorit, në kuptimin e bashkë. Dhe më thënë, për mendimin tim, rruga që morën, me gjithse ishte shtruar me qëllimet mira, ata nuk parashikuan që mund të qonte edhe në umnerë. Tu ishte problemi. Është ajo që kam thënë që nga njerë ti njësesh për tjetër, dhe ata nuk verifikuan objektivin, finalen, se ku do të arinin. Ndo që një rrugë, si që ka thënë dhe Kundera, do më thënë që është kujtuan se gjetën, kishin zgjedhë rrugën që qonte në parajsë, dhe nuk e ndryshuan, mandje vranë me egrësi që të njëri që ju tha jeni gabim. Cile ka qenë dhe vazhdojnë kontaktet tuaja me Xhmije Hoxhën? Kur e keni takuar për të fundit? E kam takuar vetëm një herë në këtë periud, në pasme.
Kështë është e vërteta, në qëmi ojë është është reguar, po flasën planin personal, nuk mos kuptojnë, keq kuptojnë të tjerët në raport me të. Po? Kam bajt një qëndrim parimor ndaj sulmeve dhe shpifeve që u bën ndaj personit tim, si kur gjoja kisha, i kisha bërë keqe, kisha e lëmuar e më vërogjët. Në qëmija, dhe më dhënë, gulmoj dhe nuk bashkua me këtë korë, të konfirmoj që shërbimi mjekësor, sepse ajo ishte gjithmonë në kontakt me ne, ishte kryer në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë, për të falenderuar për ndimin që ka dhënë, për mbështetjen që ka dhënë ekipit mjekësor, jo vetëm mua si mjek, po edhe gjithë ekipit dhe kujdesit e Enverogjës, e kam qujtë për detyrë që të falenderoj njerë. Dhe mendoj që po flasim duke zhveshur nga aspektet politike e ideologike, në qëmija Hoxha ka qenë një nga gratë më të devoqme që unë kam njohur në raport për kujdesin qytetësor dhe jetësor dhe të shoqit. Doktor, i kaluam 2 ore, dini që kemi 2 ore gjysëm? Okay. Për gjithë ata që na ndjekin, sepse aty ka një 1000 pyetje për mua, për ju, ca bëjnë pyetje serioze, disa fillojnë nga ato. Profesori ka shkruar një libër me kujtime, nuk ka bërë studim. E para, e dyta, ne po bëjmë një bisedë për atë sistem, të tregojmë edhe brezave tjerë se çfarë ka ndodhur atje brenda nga sytë e mjeku. Kjo është ajo që unë synova të paktën në këto 2 orë e gjysmë, po edhe profesori me librin e tij. Unë e them dhe sërthem, profesor, libri juaj mua më ka pëlqyer shumë. Edhe do jetë një referencë për shumë detaje dhe ngjarje që ju keni sjell nga kujtimet tuaja. Por lexojeni një herë dhe pastaj analizoni. Mund të jeni kundër, mund se pëlqeni fare, por lexojeni një herë. Unë e kam shkruar pa pretenduar që të mbetesh në histori, e kam shkruar, kam një nip dhe trembesa që një ditë të lexonin ato. Po të lexojnë dhe fëmijët dhe të rritë e tjerë, do jam i gëzuar. Dhe akoma më i gëzuar po të marrim mesazhet vlefshme për ti. Profesor, të falenderoj shumë për intervistë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni i për sot, nesër 13:00 transmetim nga Ulëlan Çafoku. Natë mirë.